Përshëndetje shipesh, presoj që e mirë. Hej njerëz. Okej, mos fal. Hiç, hiç mos fal. Komentues të parë për sonte gjë thot ne, Rezoni është i dyti që thot non dhe B Gaming që thot ne. Edhe tani krejt me radhë që keni thonë ne, dë, ne, dë. Përshëndetje gjithve. My 40 year. Faleminderit shumë Granit Krasniqi. Faleminderit gjithve për këto komente dhe për këto mesazhe të mira. Jam plani për sot për juve që nuk i keni pa postimin është kështu. Kena me luni draft, e kena bën një herë një video me Blerinën, u kanë video e parë që kena bën bashkë në kanal. U kanë e kena bën një draft. Pra kja ka bën 10 lojtarë të parë, on 10 lojtarë rezervista, edhe tani pjesën e parë e ka Lukja. Pjesën e parë une. Edhe ka shku ma mirë se me një live ku e kena bon, kena lu dëtë bashkë, pra. Hesh nuk me qa me lu ashtë. Ma mirë jalon një pjesë, pra, Blerinës, pjesën e parë. Pjesën e dytë e lu i une. Njëjtë, pra, dhe për draft, kja i ban 10 lejtartë e parë, unë ata rezervistat, 11 lejtartë. Edhe e shojmë se, sa po mujna me shku largë në këtë draft. Mas draftit, dhe me thonë e bojna një draft, mas këti drafti, besaj që kena vedalë shumë shpejt, mas këti drafti, i hapëm pakset, këto i jeni të i pa janë 5 paksa në botik, janë 3 paksa me lojtar të këq, edhe tani ajo ma e rëndësishmja, pra është paki ikon prime, ku janë 3 lojtar prime, edhe na du të me zxedh njonin prej tyne, dhe thonë Blerina ka me zxedh, edhe kina me pas se a ka ma shumë fatë se une, se mund ka ra Ronaldinho. Blerin e ka 7 milion, ma mirë nuk besaj që ka me mujtë me bo Blerina, po nuk i dijot, mas i ka pas ka shumë fat me mu një jetën e vetë, që më ka gjejt mu do me thonë, nuk i dijot nashta edhe në FIFA ka facet. Po shkojmë pra direkt me një draft, draft online, nuk i dija ka bateri mi aftu shumë kja, joystika, ishala, në veç dy i pas ka përnë e se s'ka rëndësi, shkojmë me një draft online edhe të këshyrim qifti maj mirë për momentin, po i shalat bjen pëllin pak i kone. Adonis, Halimi, falinderit shumë, i shala edhe falinderit shumë pra që jena qifti maj... Oh, e pas në pas një draft. Kuk në kon të lu një draft të në këtë, nejse pe... Në me thonë pe upi këtë draft, edhe e mojmë direkt një draft prej fillimi. 10 lojtarët e parë i një mëlejtit i zxedhti, edin besa jala që i shkenë. A din me kolektiv e kështo? Edhe, sa fikseme e kanë kërë e me bënë, me si... Edhe me shumë e du, kur thët se kam me ti... Njani komentaj, sa fikseme e kam kërë e me bënë, me si... Edhe me shumë e du, kur thët se kam me ti... Se jo, Alkings, përshëndetje Shqipe, përshëndetje Alkings... Shpresoj që e mirë... Veshtë të vojmë një autogol këtë, po dalëm për këti drafti, tja falim fitoren pra këndështarit. Edhe... Kuku! No! Më do këtë qëtnikje, ja fala fitoren i qëtnikje. Më vjen keq. Më vjen keq, djemë, pa dashje ke. Shnash. Shnash. I fitu më dhe tre paksa. Edhe tash pra draftin e bën Blerina. Edhe mas draftit direkt, besaj në turin e parë kena medalla, mua nuk i dijat. Ti, cënat videon që kena pas bon pra, veç mundohesh me bon pasime. Unë kam mundu mi tregu pra që shmelu, ama... Së dija mi marë 5 mbrajt, besaj që me 5 mbrajt sa ma mirë. Me 5 mbrajt sa ma mirë, se kam e pas ma shtirë kja me mbrojt. Kështu që... Okej. Okay. Draft janë durët e tua, unë peletëzaj pak qatin. Bën shka dush, e murë Ronaldën, okej, okay, lojtari i parë Ronaldën, me sfëshori ofenziv. Ta shojmë shka po bën, pelon krejt veta, që shjeni të pa, në s'kam kërë gjendur, Blerina aty vendos. Tregaj e joystickin, që... Blerina vendos, mirë, shiqër, se edhe kampionati për shtatët. Ku jeni be... Mirë ashtë, edhe pse s'ka kolektiv. Përshëndetje hasta la vista, përshëndetje Skorpion, përshëndetje të gjithëve. Tash e kem. Jo, hi që pikë të ujtë se përvan në i farë shkandoli. Mirë ashtë, prap një
Brom do këta pas ka marrë majicën, po po, ja ku më falën e për këtë video, se normal të një marrë apet. A mu i me ndryshu të ne? Shka? Qëto për që mu i me ndryshu? Po, tani kam i pasë të dojnë rezervistat. Kështë që kena me ndryshu e kitin. A mora? Fernanda. U konë një lojtarë në krejt në djathke. Shka dhe të me këshyrë? A mora? Aj, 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 ecë aty këshyrë, sa në ishë. Ndësh me këshyrë edhe kampionatin, për nejse. Po jem të këshyrë? A, kampionatin se nja. Që kjo është, apëshe këto klubi? Po, ba, ma nuk i nja. Kjo është Liverpool, aj. E Liverpooli është i kampionatit anglez, mu ishë shtu mja moqëre, me që kjo është stiki djadë, dhe me thonë, me që mu ishë njerë ka ona djadë, dhe këto apëshe, France edhe Anglini. Dhe me thonë e këshyrë shtetin, edhe tani Anglini atë ku bashkru, dhe përshe. Okej. E tash dhe me thonë nëse dënë me bot njëtit kampionat, dhe të me këshyrë shatë dytin, pro. Ndohet katastrofën të një. Ishala që lënë një super lojtar, tha PUBG Mobile. Falimderit shumë. Ishala, ta shojmë njerë draftin, që shpo në shkën drafti. Kish mujt mu kanë edhe ma kesh besaj. Se dolet e lorici. E thot në barkë një kasht një gjem. Okej, okej. Ka shumë lojtarë të kampionatit anglez. Që që në ra kë në fond. Kë për tjeri ikon. Kazijasi. Edhe tash besaj që mujna me bondi shka. Nëjse këto për marë generalin ma dëpt. Kështë që nga shtë të nga japin lojtarë matë forë, se si për tjera e kemë kazë jasin, dhe me thonë, s'kina nevojnë aja matë mirë. Këtë, nga i lojtarë që e kemë këtë Kamara, kampionatit anglez, që mujnë atë e ke fundit kështë me jabon dhe shka, të ashtë nga duhet vesh këtë, të shke Kamaraj, në brojtje portugezi me hejke dhe matë mirë. Për pak e t'jo marrë lërinjësin. Pse shka ka? Zbën. Se, nej, se është i mirë, ama... Ama është franqez. Jo, është... Sva di këtë me marrë këta, a me marrë Fodenin e Martinelin, si super sëbë. Se Fodenin nëjmë është një startës. E që kështë të tonë, kë, për kjeri, ka zijaci, kë i jep kolektiv krejt lëtarëve, apëshe që janë i vije verë dhe të, me krejt lëtarët. E Kazijasi, aj, Lorisi kish pas vetëm me ketë franqezin, nej se kish pas super link edhe aj. Po prap ma mirë nështë kjo ikona. Okej. E s'po dija me marrë Fodenin tash. A, Martinelin. Se Martineli sin tash në ketë ekip kështë. Nej se, e kim Mohamed Salën, kjo më do këtë ashti mirë. Edhe... Ja, Sala prap nash nash ma i mirë, se ka edhe shët. A e këshyre dje realin, një nuk e kam po, ama e kam po që... Benzema kish shënu në minutat e fundit, nuk e dija këtë minutat e fundit a jo, ama i gollin e trejt e ka shënu Benzema. E mdo këtë janë kanë të jubë 2-0 realin, mos ga bofësha. Nashta ka në fakt, po besaj e ki fjallin për blerinën, i shala ka në fakt. Ma shumë se unë ka mu kanë shtirë me pas në fakt, ama i shala prapë se prapë. E, kemë edhe Emilia Trashicën që kena me shti si super sub. Po na duhet tash një qendrë mbrojtë si kampionatit anglez. Pe marrë generalin më të vogël, këtë se asë janë i zbanë. E, dhe në fund një ikon një shkanë mirë. Nuk kemi i korë, shnash. Tash, e shtim së pari Rashicën si rezervist. Arnoldin mujna me shtim të. Edhe naj lojtar, që, kështë mujna me bo. Dishka kështë, këtë. Me shtim Martinelin, sa i ka korektiv 6 i paska, okej. Një shkon ma mirë po Dejnin pra me marë, po nejse shnash. Daniel Vesi.
Kështu me vëndi shka. U më do këtë ka gja mirë. E, mi dhonë kolektiv. Shkon mirë me mujtë mi dhonë kolektiv ati... Në ba pesë. Po nejse, masë jashtë. Masë jashtë lojtari i vitit e ka një superkart, kështë që kina me pravu prapë se prapë kështë. Tash. Nëse... Endr... Oh, shit. Disha me vëdishka tjetër, kështë dishka. Nuk e di pse i mund ma shumë, dy kolektiv ma shumë, ama... Mirë. Edhe po mdo këtë që është në regull kështë. S'po maj në i farë ndrëjimin taktik ose në i sanë. Po shkoj në direkt kështë. Vesh në ashtë ta... Në qandërë ma mirë vesh t'in kjetë. Kështë, trak, trak, trak. Blerina bërë në pjesën e parë, në pjesën e dytë. Edhe që shtash kina me të ndu me shku sa më largë në këtë draft. Pa shfat. Falema. Rëndon që një kokën dështori. E pat edhe Maldini në mdo këtë mbrojtje. Ta shojmë shka po del jem. Ta shojmë shka po del. Kuku. Kacinja. Jena të lu këndër kacijës. Kacinja. Kosjore. Okej. Okay. Tash, na i ndrëjmë me bona, nuk e di a ka nevoj me bona i farë ndrëjmë. Nuk besaj. Për me lu, kështo, x-in atë qëto. Ku thëm ka njerë lëni, qëto e prejtë, okej? Kja, lëni ishe janë për me ndru lojtarin mbrojtja. Ka njerë në thëm prejke lënish, kështo që kompjoteri mbrojnë për ty, ti nuk e intervenon ish, okej? Edhe kër e ki të upin, thëm x, qëto e x-i, ti veç e ban një pasim, okej? Vetëm këshur me moj të obin të oma shumë, mëse pësa na i gollë, okej? Kusha më në koqët? Koqët i gollë. Marë, vërët, është lërina se ti. Qësh me mërë? Leje vetë kompjaterin, në vishë lënish, mërë. Oh my god. Lënish. Që qëre kemë një portjartë mirë? Këto veç prek e x ose shkat mujsh atë, rumëllak, rumëllak e ashtë, që? Po e ti, amu, qësh me amur të upin tani? Ma s'luj. O, Elson kalzom. Po le e kompjoterin me lullu, ma njërës e ti. Këto veç e prej 4 orë maksimo. Kështë edhe, edhe ta është veç prek. Hajtë prek e x në ashtë? Qënë që mur kartën të verë dhe pas ka marë, ala pa fillu ndeshja, kadal, kadal, veç 4 orë ma të prek. Që është të mirë është, super. Që qërë për tjeri dhe kemë të port. Gabriele, Jago, falinderit shumë për subscribe. Djemë shqyqër, pas ka vendus ka zijasi me në pështu. Tri gjujtje i ka që kanë mujtë më ka në gol dheri tash. Katra. I që ato të Arsenalit ndrë me Dani Alves, se nuk e ki kja që pare dhe ndëmire, se drikin, i shkon mirë në ashta me hek, me shtinja Arnold në vend një, e Dani Alves në qëndër në brojtjes. Mira, mira. Mira. Qëpar leuje, a jenë të pot jem. E qysh me nga shpejt? S'ki nevoj me nga shpejt, me shik. O, kam do, Melsana. Nuk ki nevoj. Si ku n'kallcu, ti t'u dash me hupo, ne. Jo, veç x, që kja është rëdyshja me nga shpejt, a mos ki nevoj me nga shpejt, veç x, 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 no, x. Qa është të mira, veç hop e kohën. Jo, ashtë në përdu me fitu, qysh me hupo. A, me fitu. Veç hop e kohën, jam dhe to. Jeto ma bo me hile, po shpejt. Po qëpar hile, na jem ka Daniaja. O, në dhash gëllë. O, më ndove me shënua, në tash veç ma jetopin ti. Falinderit, Ali Gaming, për subscribe. I pas ka dek djali Ronaldës, e pas ka qejt një Instagram. What? Sigur t'na i prank. O, mi kësë kështë fe? Ati i mytë. Ate e mytë gjajtikin.
ka dal. Veç, a jeni të po, a? Nuk ka normal që kësat, se kja të dhin hish me lu, po prap se prap minuta 20, veç një gol e ka pësu. Lënesh, lënesh! Falenderit Albert Dushku edhe ty për sub. Mos rani për kësisane njerëz, hasta la vista, më thot, do me thonë ko akon prank. Falenderit Seat Gjosha për sub edhe ty, shumë falenderit. Edhe, mirë për momentin, x, x! X edhe njerë, e tash mos banë mo x, vish prej. Mira, bet, mira. Red and Black official, falenderit. Falenderit për sub, nuk ke Red and Black, ke Red Black. Falenderit. Oh my god, dami. Na, di, di zero. Di zero minuta 25, nuk e di, ja ka me mujtë mori këtujo, ne? E shohim. Mos luj me dur, take it easy, po thot dikosh, Skorpioni, tha. Që të sëvë, do me thonë, mos luj kështë. S'kam qysh tjetër. Tavlan Tabazaj, falenderit për sëvë. Kësë ki? Shko bë? E vërtejt ko ka tyve. Qysh? Pas ka dhe gjalli Ronaldo sën. Cristiano Ronaldo. Gabriel Martinelli. Bravo. Romulaka, din shka? A shëtove me Romulaka? Po. Bravo. Mirë një aksion e po, te. Ajtë Romulak, bravo! Veç pak, ta këshyri, se nështë nështë. Ishala nuk është e vërtit. No, i për t'ka dik për një menit mi. Nuk e di. Se Ronaldo ka shumë fmi, jëmë do këta mu. Ua, sa gjëna. Pas kanë shkru një shka në Instagram anglisht. Aj, derin, që u prish komplet atmosfera. Ku, sa gjëna. Një me i pas ka dik. Ama nuk e di tash cili ashtë. Kuj, Ronaldo i pas ka dik një fmi. Pan Mesi, falenderit për sëmë. Halo, palindi i paska vdekë, do me thonë një... Nejse, normal edhe kja është shumë edhe mshme. Amo... Oh my god... Jo, zbon me thonë është është ma pak edhe mshme. Amo zdi, diqysh mu për veti, po më prej ma pak, si sot që shko në njoni prej fmive, apë din qysh. Nejse, tash nuk e di edhe sa mu jo konë, aj se nështë au konë vetëm... Qështu, ta mbrijana, qështu? Jo, me jo kona, jo kona shtatë zonë, qështu do për lindë. O, shit. Nej, se prap, se prap. O, mi shka të bo, qëke? Shumë edhe më shpe. Falinderit të një për subscribe. Halo, Palin, po po t'jam. Ndeshja kryet 6-0. E di qoja ka më munduën e me rikëtuja, mo t'a shojmë. Hajtë se e bon një tjetër, rip. Onë për vejti në... Besaj që është dhimja shumë e modhe prap se prap. Amo... Ja, nuk e di që t'isha përvallu që t'anëve. Prap se prap, besaj janë dishka shumë e dhimshme. Amo, masi nuk kanë pos në i parkujtimi me ta, kështë? Ashtë ma e lejtë, besaj. Loard, falinderit atë ty për sëbë. Dhe, aksioni fundit. Aaaaaj, na murë tyrën në aksionin e fundit. Nuk e di ja ka me mujtë mori këtëj. Apo tjetë më mësutit, jo, unë e shtash x, vish me vonë pasime me hukohen. Tis mujsh me, jo, luja lo, së nashtë dhe nej gollë e mërë. Shit. Aj, lërin. E të provoj, po nejse. Ti e të provoj që s'po nësa një. Malet është... Po Eron është, po dhe Almer Zeynaj...
Almir Zeinaj, që ashtu është? A djerin se bëhot mirë. Kacinja, kacinja 5 gola mi ka shënu, qëre, kacinja e ka anë. Ejse, qysh me avon tash? Kemi Martinelin këtë, që është i djathë, kjo? Coutinho, okej, okej, okej. Me ndruna i sanë s'kam nevoj, me thonë drejt. Veç, do të me këshur me luma mirë. Veç, do të me këshur me luma mirë. Dajene. Legend 69, falinderit shumë për të sëbë. Shtin e mejcin. Po, dikur kam i bon dëndrime. A më për momentin nuk besaj që ka nevoj. Nashta ta shajtë të të prit që lujën e ma mirë se blerina, edhe muaj nashta mi shenu gola. Dhe ta shajtë në vështi bëha i gare. No, përbagje. Ajde, Ronaldo është i fort me krik, shta, krik për nere. Ajde Marku! No. Ku edhe o ne au nga këtu. Pa diko, shka me përfundu 6-0 këtë ndeshja. Shnash. What? Rërin, që a kima gjej stikë, ose nuk më banë? Që një me a? Jo, ama nuk është fa jetë. E nuk e di pëse, kur pivaj dhe të rikë sa ka njerë, ndokët se nuk fa i gjej stikë, ose nuk jam i sigur. A nuk është fa i viparë. Ajde, mujë në ashtë prapë, mërë i këthy. Ajde, remontata djemë. Ma mirë, blerina. E ma herët i ka pasë më do këtë binesh. A nështë ta qita shi ka ndikë dë binesh. Jo se po shumë La nesansë dhe në petit fi në donë në forësë. A pas ka pasë binesh djema. E një onë i do me thonë pas ka dek. E nështë ta qi ka kalin. Djali i ka dek. A qysh qështë të dishka nështë ta. Ta shtë regojnë qate që mu ishë me ledzu. No, shka i mbron! Po i ka posë bineq. Ah, okej. Të me thonë njoni pas ka dek njoni. Njoni ka dek. Gjalli ka dek e qika ka pështu. Qifti ma i mirë, falinderit shumë. Falinderit. Sheriff. Po më ndohëm që shto ka pak. Ja, blerim shumë. S'po ka ma zvolnet, ashtë 5 gola që ishë mëri këtuj. Gjasht. Gjasht? Te paske e mëri. Po, mbravo nëne. A mon që ato të temën e këtej, va? Ato të tullet s'po mëri. Gjalli paska dhe që i ka rapshtu. Të në këllu paska pështu. Qush ka lut në Marsej, shumë mirë. Super o kona. Si dhe mësë me një ishull i në konë. Ishull i konë shumë mirë. Në konë Nisë, në Marsej, edhe me një ishull. Aj ishull i u konë perfekt. Që vjen dojtë gjë Kosovë bjeri në Ferizaj. Për këtë e për ata që zdi. Ka je për i Kosovës, në fanë. Qka hupa? Amo, po mdo këtë se u kryja.
s'ka më shpresa. Nejse, japëm ata boxet. Japëm ata boxet. Edhe tani bëjmë prap një draft, na shtat tash jam mësu pak. E qëllimi për ty ka më kanë vesh me majtë topin sa më shumë. Gabriel Martinelli. Sa vjetë i ki blerin, 24. Me thonë drejt, dhe që pa. Edhe ekipi nuk ke ku me ditë sa i mirë. Shamë më në mbrojtje këta. A më nashtë asullo është mi marë 5 mbrojtës kështë, të di. Si do qokë. Në draftin e dytë kena me provu mu për misu së pare. Epse jo edhe me kalu turin e parë. Amo, tash edhe në, s'pa ka mas vullnet me lu. Se di që sëm këthejnë, ashtë të kështë, edhe mi shënu në gola, s'kam mjaftu që më po më rekti, ashtë të kështë. A ki hap pak, i njo, kena me hap tash mas këti draftët. Se mas i ndullëm turin e parë me një rezultat 6-1. S'kena me shku më lërë. Kur t'lumë blerina, bëne me vjetë mbrojtë. U pa dhëmë. A mo, po t'smojtë se e kisha bo. Ja, dhe mu më fitaj. S'ke edhe ku me ditë sa i dëpë, kështë që ko përë të bërë. A mo dhe me thonë edhe onë, jam t'i upë një dy një. A me shë ko e ko një forë, dhe me thonë. Sa është edhe ku me ditë sa, po nuk është edhe i datë. Që po bënë shumë gabime. O nej, se tani edhe këta lojtarë që i pata. Që më dhe Mbappé, nuk ke me full kolektiv, nuk e di a lu në rol kja. A ku më gabun është ta në pasime, a kështë, nejse. Së po gjej martë syje, kena hupë se s'kena meritu edhe qash. Tani ka morë edhe zamra i djetë, kur ishë në i 5 golla. Arjanit 26, a dënë me ha pak ikon me rolet, a dënë me ha ikon moment se u dalë sëtë. Pas ka dalë edhe një pak ikon moment, amo, jo, sët nga kena me hop pak ikon prime, 3 ikona janë prime, dhëtë me zxedhë njënën prej 3-ve. A ta është kam jo të regu në se shka këm përgadit për mim shave dhe me thonë atë 3 lojtartë, edhe kena me pa një mas një se cili lojtartë ashtë. Amo, para se, një pak zhetën draft, super. Dhe thonë e hopëm draftin, amo fitum një zhetën, tash draftin e radhës kena me pasë gratis. Kja është super. Dhe me thonë, masit japëm tash këta pakset, kina me marë pjesë me një draft, me qatë gjëtonin që e fitum. Dhe me thonë, aja është një gjëtën për një draft online, që i vjen me lu gratis. Tash, këto i kemë 5 lojtartë, 4 lojtartë këç, dhe me thonë, të ekipit javës. Dhe me thonë, këto është i ekipit javës 27. Nuk e di se kësh më në të më kanë, ama janë kanë krejt gati pa lidhje, e që kjo Klausi në koka i kesh, pe marim ketë. Vesh nuk du të me gabu e me hapat pak i një konë. Me një javë konë edhe Neymari. Nese nga bjeni shkonë perfekt, nuk ashtë Neymari për marëm këtë skrinjarin. Edhe, më fund i konën. A mo qëtë, që thash, këtë s'po ka lojtartë mirë në ekipet e javës, po anë gjdoherë një ose dy lojtartë interesantë. Track, edhe tani aj që është aty i fundit. Aj është kjo pra. Kjo është ikona prime. Aj një gati djem, tash kena me ha pra ikonën prime. Ti ki me ha blerin. A ki ha pakën, jo tash ka me ha. Që ty ka shumë shancat mira me tra një ikoni mirë. Mu pa trek vjera më ka ra. Shumë ishin të gliqerat. Okej, Arjanit. E pas kënë bon pra edhe një pak ikonë, nashta. Amo, nuk kam shumë lojtarë tash, nuk besaj. Këqyri shpejt e shpejt se sa kështan me bo, amo i me bo, e bojmë nashtë asonte. Nejse.
Ajde, inshallah fat, thot Black Pantheri. Shkojmë pra, vesh për mim shef. Për mim shef këta lojtarët, do të kështu më javon. Trak. Trak. Unë e kom përgatit që do të jenë. Edhe tash, kur dalin lojtarët, normal është diçka që shto. Nashta ja kom huqë komplet. Del vetëm flamuri këto ku është emni i Blerinjos. Faleminderit Shqipën, Shqiponia Gaming për sub. Edhe tash mujna me hap pra. Normal nuk mujna me pa lojtarët para se... Ose veç pak, nashta për mu siguru, nuk pedi. Për mu siguru, veç me qitë një foto nësa është në jakëta. Veç ta qëtë shpejt një foto djemë për mu siguru. Kështë trak, trak, trak. Për marëm një foto, që shamëllë thëmë nejlin mujna me marë. Kështë trak, veç pak. Këtë e qesim këtë. Trak, edhe tash mujna me hapë. Normal si te klikojna, veç Blerin te klikoj, sa i gati. Klikoj ti. Dil këtë? Klikosh në zilja është, më duket. Jo, jo, këtë bani. Nal, hajt klikoj Blerin. Ta nali shpejt ekranin, e nala ekranin. Tash është ti u hap. Prit mos kliko më kurrë hiç. Tash është ti u hap, normal është gati. Edhe tash e hekim kët. A jetë e po, tash, hajde ma këndër. Qëre, këto është... është një rumun. Rumuni është haqjia. Normal. Normal haqjia është. Tani, si... Si anglez, kush dhe që është, normal është katastrofë. Edhe këto e kemi një italian. Që italian më do këtë lejtartë mirë janë vetëm mbrajt. Kështu që katastrofë është. Po shkoj me të parin... Po shkojmë me haqjin, pra. Dhe me thonë, kjo është haqjia, që shjenit e po, është katastrofë. E kemë tani... E kemë këtë... Italianin ose Anglezi. Italiani bësaj është më palidhe. Dhe me thonë, kjo. Shkojmë ka dalë, kështët i shkojmë qëfar nota i ka. Veç pak. Trak, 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 kështët. Abim. Se është një një foto këto. Me thonë. Veç pak djemë. Kështë është mirë. Tash. Në bazë statistikav, mirë nuk është mbrojtë. Italian do me thonë është që i ka 91 shot, 88 pas, edhe mdo këtë është Andrea Pirlo. Nuk e dija jeni të po, Andrea Pirlo është të mdojtët. Jo, Zola, men të kjo i pota, të kjo se të... Të aj, Del Piero, të Del Piero kështë të menu. Zola ose Del Piero, bo nejse, dhëtë katastrofë janë ashtë të kështë, pe he i kem, s'kem shka me bo. Edhe kjo i fundit është Anglez. I vetë mi Anglez, prime që kishë mujtë mbukoni mirë, në ashtë ta është Owen i mdojtët. Nuk e di, nuk ka shumë anglesë mirë. Në ashtë ashtë edhe në i qëndër mbrojtë që nuk këmë duhet heqë se heqë. Po nej, se ta shojmë tash. Kështë pra edhe shkojmë prap njëjtë. Shkojmë prap me njëjtë në metodë, pra ka dalet e naltë kështë. Mes fëshorë anglesë, Lampardi në ashtë ashtë natën i general. Aja, qumë shkën këshin, qumë shkën këshin, duhet po, ma. Ku t'jem, shkëm ka bo. Qfar dështimi total. Dikun 1 milion, më do këtë më ka kështu. Më do këtë më ka kështu, dikun 1 milion me bo. Asjoni prej këtyjnë e nuk më duhet. A një shqit i pro. S'moj mi shqit, se i kësha shqit direkt. Aja. Ma prishe natën, komplet. Qushe të një pite, amo. Okej, për marëm Zolën, prap se prap. Ndo këtë që Zola është maj mire. A gjijas banë, Skodzi. Skodzi nuk banë për asë një pozit. Për asë një pozit nuk banë. Që i vetë mi që i mirë deri diku.
Qaj mirë për na jesë vësej ashtë Zola. Qëpar dhe shprejmi. A mos më i shumë muan ku se e kam Ronaldinho. Dhe do të në bjen gjithë mirë. Nejse. Kema dhe poksa tjerë. Kema dhe poksa tjerë që janë interesantë më do këtë. Janë dhe poksa një shëllëmi edhe kështë, amo... A që edhe një gjithë në drafte pas këmë këtë. Pjabëm dhe poksa një shëllëmi një qështë, pëtilon krejt ty mi hop. Veq e hopi trak, trak, trak. Edhe... Në është të kima shumë fatë se sa këtë. EBV 7, falinderit për së bajt, hapi krejt ranë që është. Është të lëshejta shë ekranin këtë, mu ishme këshyre ekranin atë. Matë mirë lojtarë nërmal, se sa ikona, amo? Tash, okej, okay, nimi ka në cjanë, mirë ashtë. Përdorë, këta kështë, këta veç e bërë, veç pa. Kështë edhe në bëjë edhe ashtë. Tash e hapë direkt tjetërin. Ana, kupi veç e kjo kur përbojnë sëbë, mu ishe me nëllë. Asta la vita mu më ka përqyjë për që ata këmë bo. I qyshë si retro gaming. Olsen, zdi që ka bënë poka për ekipet mirë e ki. Po, ama mu i me pas edhe matë mirë. Mu i me pas një rënon në ekip. Për që ata e këmë bo një ikon prime. Ama e vërtejt që e kam një super ekip. Okej, okay, këtu e kem një lojtar të dhejt garantum. Jo në ketë po në tjetërin, hape. Kuq marrë dhe shpërimi. Ha? Ari kej. Ari kej një të të nejtë. Mirë. Në shta mujna me boqat e të vejsejnë ikon prime ose moment që në tha Arjaniti ma erët. Edhe e mirë është po mujna me shqit këta lojtarë. Falinderit Eldon 021 Mani për sub. Lojtarë të dhejt i garantum. Edhe prap mujna me shqit. Amo nuk ka di shka interesant. Gja e ire. Bënë e zbisime na ikon edhe hap na ikon pak. Rritan mërtej zi po e patëm fjallë pra. Nëse kam jaftu shumë lojtarë e bëjnë këtë sa. Jetë veri me i mirë shqiptarë. Thatë nesë rama i falimderit. Shumë falimderit. Rap këtë të dhej. O! Më drejqi. Super. Super. A të janë zërë vejtë në blokët. Se këqëre, prapë mujna me shqit nuk e di sa ka vlerën, amo... Me rëndësi janë generalet mëlaj, edhe nështë ta mujna me bon prapë një pak ikon moment. Pak ikon moment. Edhe i kem dhe pak sat ekipit javës, vesh hape. I kem dhe pak sat ekipit javës shqepat, nuk dhja janë 2-3. E në këtë javë është Mbappé, edhe me thonë kena me hop tash, pra. Kena me hop tash edhe aty mënësh më nëzirë vejtin. Se nëse na bjen Mbappé e ka vlerën besaj 1 milion a kume ditë. Që këto pra. E i pas këm 3. Hape një anin prej këtyne, tani i hapëm pra. Këtu ka shansë me rohen Mbappé, hajt. Respekt video falendirit për sub dhe... David Silva të dhe të gjasht. Mase ka generalin e madhë, nashtë ta mund me blejt najsan. A më nuk pedit ash a ke Neymari, a Mbappé i këtë javë në ekipin e javës. Mirë, e pas ka vlerën diku 25.000 që ashtë të besaj po. Mirë është. E hapim edhe ata dy tjertë këna me hapë pra. A më njëherë hape një pak me një lojtar të dhejt garantum. Po Elson, a më nëshme me përshëndet të dy ju. Falendirit Valentina Malici për të sëbë. Mbappé, okej, okay, Mbappé 94 koka në ekipin e javës, po thëtë Arjaniti. A kime bo ala drafta, po, pa tjetër. Vesh, kina mi apë njerë këta pakësët. Lejtar plus të të një garantum, që mujna mi shqit. Dhe... Jo,
Wijnaldumi. Edhe Benzema në atë trajku u kanë ekipin e javës. Nuk e di sa ka vlerën, e mos sigurt. Pra për SBC, pra ka një vlerë të madhe. Amir Luri, falenderit për sub. Këto, një lojtar ta të dy i garantum. Ajde. Ti qa i rrugë si nashta një shansa, së më lenë gruja. Big Elges, falenderit për sub. Trak. A përshëndet, gjyshën teme. Po, Skorpion, pse jo? Cëllën me bon? Qëta? Po, qëta. Ata dy janë të gjibit tjavës, aty ka shonë se me në ra Mbappé. Kështë që në rëmë për fëndë. Vlera Mbappé s'koka 1.5 milion. 1.5 milion. Po nështë edhe e majë Mbappé nëse mbjen. Se unë e kam tash, e kam në ekip Puskacin, i mirë është. Ama jam të elu si lojtar ansor. E pi mungan pak shejtësia. Nuk pa vishka, asë të Kupi qelëzë, shtë nështë me kanë. Ama, o, në ramur i që. Ama qelë si besoj ka meritu ma shumë se Reali. Veç se... veç pak. Problemi atë se Reali e ka në një lojtar që quhet Benzema. Benzema ishë në i 3 gola. Ma ka gërdi tjetën. 3 gola ishë në i ndeshën e parë. Ama këm pas shumë shprejca, sinqeresht. E këm ditë që ndeshën e këtuj se ka me fitu qelë si. Se ndeshën e parë që fitaj Reali 3-1. Krejta ishë në a qelë si... Ska shansa zdi shka që shtë. Ndeshja nuk u konë qa që dominune dhe me thonë pi Realit. U konë gati 50-50, veç se që ishtash Benzema ato rastët që i ka pas, ato gjusë më rastët që i ka pas, i ka shënu. E në atë anën tjetër, Chelsea ka pas raste, Lukaku shamull kur kohinin loj, ka pas raste mat lejta se Benzema, po së një shënaj. Që atë u konë diferenca, të Benzema dhe me thonë. Edhe ndeshën këtuj se pra Chelsea ka meritu ma shumë, po pat kjetësisht edhe pse ishën frigoda në fund prap se prap Benzema kjaj që nuk e lejaj Chelsea në shku ma larnë. Nëse Benzema vazhdojnë të lukë shtë këtë vit e merë topin e artë. Po, nërmën është të sigur të kja, sidomas tash dulë Leva dulë për Champions League-ës. Edhe Benzema po është bashkë vendimtar në këto fitorët e Realit për Champions League. Edhe kja shumë e rëndësishme për topin e artë. Me thonë, sa u kani i rëndësishme për ekipin a i lojtare që e fitën topin e artë. E ka siguru topin e artë. Tash, siguru 100% nuk e di, ama qysh tash, një mënsh ekstrem shumë. Amo tash dhëtë me prej djerin të fond dhe djerin momentin e... Shka? E hika. Sko gajle. Kushke? Këtë ju në alë frujme. E hika. Dhe pajnë ro. Amo normal po, normal Benzema si vjetë e ka. Ma nuk i dihe tash, qysh tash djerin të fond. Ronaldo e keni po. Ju kam thonë me një live, s'ka shumë ku që zakonisht kë... ka fundi sezonit ishërën ka 3-4 gola ndeshja dhe përfëndën ngëla shënu si maj mirë i kampionatit. E tash nëse vazhden pra për këto ndeshja dhe fundit 4 gola ishërën në gjdo her më në të nashtë adhe me pitu. Jo, ka shumë pak shonsa mo, dhe me thonë që nuk i dhjet dheri në fund rogre. Tash vlejnë edhe kupa botërore. Amo, po, Benzema ka shumë shansa me shku largë. Me thonë, shumë... ekstrem shumë ka shansa me fitu të opin e ardhë. Benzema si vjetë.
Messi nuk ka shansa, jo, nuk ka shansa Messi si vjet. Edhe pse ka bon kogja asiste, pat këtësisht për ta, asistet nuk mjaftojnë. E vona një gabim. Kush po menon se ka me fitu Katar 2022? Qysh tash, Franca ka shumë shansa, ka shumë lojtarë të mirë, e kemi një pak 125.000 këtë, një pak mega, dy pak mega, edhe një pak 50.000. Koncentra vre pak? Ku, djemë, qëta të më shku nero, he? Ti si jeti u koncentru? Ani ku e pash. Flamurin. Flamurin e Romanis. Ka mundësi edhe Muhammed Sala. Behar ose Dautaj në varë tash pi Champions League-ës. Krejt këtu mujna mishit këta lejtarë që kanë më nëra. Që kja është e mirë. Në varët të qampion... Oh! Ah, David Silva, pra... Ah, jo. Gjegë në kërëzë. Okej. Kja me një pak me i gakë, shto që së bërë është. Oh, dhe një tjetër. Që mirë. Elcav, cili të pëlqenë më shumë Messi Ronaldo? Dë të më pëlqenë shumë. Pak, më shumë më pëlqenë stili i Ronaldës. Amo dhe të më pëlqenë shumë si lojtarë. Lejtar për ikonet vesej i banë e vesh mi banë dhe 10 lejtar të të një. Po e banë që e liresht dhe 70.000 kojnë si paske super. Arjanit okej, po provoj me banë prap një pak ikon Prime Pro, Prime Moment. Masi edhe kokën të glitcherat si pas teje. Jam t'i pa dhe onë shumë ikona në ekipët e këndështarve kove të fundit, shumë super ikona. Nashta ka bëndësi i kanë marrë për i qatë vitë. Lërin. Këtu e ki një pak 125.000 kajnës. Ashtë pak i ma i mirë në loj, koncentrav. Qëmar koncentrimi? Asë prim nuk merke. A, më bënë katastrof. Bravo, Lërin. Nuk kishe fat hish, sinqeresht. Hajt ti, pro. Hajt, unë pja opi këta dy ku ka shansë me mra Mbappé, okej? E, jo është unë. Po shka? Me hilet, një të një. Përsa me hilet ti një pak ikoni ke pas, me tre lojtare ikon të mirë që ke pas mundësi me tra. Hajt, një të një unë, prapë se prapë që. Këshire Mbappé. Për pak, ha? De lajt, apet nuk është keqë. Në është ta më qefë dhe na i tjetër interesant. E jo, nuk ka dishka tjetër interesant. Ajtë tash të tjetërin, Mbappé dhët më konë. Të falët gjithë shka nëse të bjenë Mbappé i këtë, hajtë. Nëse jo? Nëse jo, kur gja ishë, së kam shka të baj, grumë të kam. Hajtë. Hajtë, asë më së koncentra, hajtë, veç klikua që është të tra. Hajtë, shlashë. Qëtë... Popi. A Pickfordi. Jëse ra Popi një me. E nuk e në ekipin e jahës. Katastrofej. Krejt Anglec ku a ka ekipi jahës. Okej. Ta shojmë veç edhe këtu shka ka? Kjo një pak që s'kena nevoj me vlej, mujna e ka shka ka në ta, s'fa shka shko gjanës. Ta këshyrim që atë pakin... qatë SBC-in ikon, qatë SBC-in ikon moment, tha Arjani të jashtë, ta këqyrim a mujna me bo, edhe, nashtë atë të kemë fat, në mujsha me gjejt tash, ha, qëshë, një të të gjasht koka atë, që, ikon moment, koka edhe 5 dit koka kjo, ta këshyri, a mujna me bon? Jo, nuk kam jaftu shumë lejtare e janet. Duhen...
3 ekipet atë, po du me thonë, 4 ekipet ma shumë sot atë 6. Nja prej ty në atë 8. Pietra këtë atë 7. Që i përbërinë, thuti për kuptu. A mama? Sa, se më të morë vesh. E nëse e bojmë kështë, nuk kam jaftu këshëm lejtarë arë janit. Që, krejt janë të atë 7, u dasht me pasë shumë ma shumë. Ja, nuk kam jaftu këshëm. I kam shti krejt në që të zbesejnë. Që të zbesejnë i konë. Jo, shnash. Shnash me konë, të bojmë prap një zbesejnë, një draft. Një draft dhe të bashkë, a më kësaj radhe, dhe shmë koncentru ma shumë. Filloja ti kësaj radhe. Me a filluan, jo se me filluan e, bojnë ratë shket. A më që du shë bojnë a një kondër kompjoterit. Jo, jo, online. A më pjesën e pare lunë të prapë, a më koncentruv në ashtë ma shumë të ekipi, se i ke marrë do lejtarë ki më gabime. Po, a më kalzëm që shme luta, shë veç X. Okej, okay, kalzaj. A më nejse. Për marrëm kjetë formacion. Haj. Mere cilin dushti. Mira, është super. Ta është mos me marrë mejësin. Vesh jam të të këshyrë. Ani këshyrë. Mira, është. Mirë, pak të në kolektiv kena me lejtarin e dytë, edhe pse ke i dëpt. Prit, se do të me mundu, me menu. Nuk ashtë keq. Mëne kisha morat sa gjumë anejnë, po nuk ashtë keq. Kampionatin këshire. Jam të këqyrë, pas jam të këtu. Nejse, s'ka gajle. Mane qysht me dojshë ama mirë. Në veçnu të të pikëshyri. Yes! E jo... Nuk ashtë keq, nuk ashtë keq, ma si shtoj kolektiv. Ne kisha mora tjetërin, po nuk ashtë keq. Qëta s'pe një? Qëta për marë? Okej? Okay. Nuk e di? Hajtë një mëm. Jo, jo, nuk një maj. Ti do shme di. Hajtë. Mirash. Mirash se është i kampionatit anglet. E pëse shkove të haj? Se di. O Elcana, apet qëfar fitore ka bon Reali Chelsea's, e Benzema do fitaj topin e artë. Po po, Barreal MC, e meritan. Nuk e di, merë cilin dush. E meritan Benzema topin e artë. A mo për champions, normalur në edhe fanci Chelsea's. Oh my god. Besa i kish meritu ma shumë Chelsea me vazhdu në Champions. Që dush me po, shka bëhat nëse merket, apëshe, nëse ka kolektiv ose jo, veç e klikon 4 orë, apëshe. 4 orë, me 4 orë e këshyrë se... Shpa s'ka... What? Shpa s'ka kërkosh? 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 I ka hongër 3 hurma. Jo, për marë qëta. Po, kom nëjë qëta, ma nuk e dit ashtë sa është e vërtejt. Se mas janë deshje Champions League-ës, me hongër shpak. Adi në dush mu konë një farë profesionali. Nuk e di a lejën klubi, me hongër shpak. Nuk e di edhe a ka drejt mu përzej klubi në kësi gjona. Nej, se nuk e di. Shkur të shqip nuk e di sa është e vërtejt. Okej.
Nuk o dash me marrë këtë, o dash me marrë atë tjetërin, se ke i kampionatë të anglezë edhe patë për i këtë. Po s'ka gajle. Arëm pikë fordin. Rek, për madhim, e ikon. Nuk ka ikon, po nuk ka as gajle, se... E me marrë djopin, marrë djopin bëse i shkon perfekta, se ta një shtën edhe kolektiv. Po për ja bajna kështë. Edhe... A më një vodi shka kështë? A, pas ka ashtu kështu dhe i të kolektiv kjo, e mba fi, super. Super ashtu momentin. Nuk bën, pa nëjësi s'ka gajle. Nëse fiton Mejci botrorin, qa do thoshe? Nëse fiton Mejci botrorin, prap se prap nuk besoj që meriton topin e artë. S'ka bën... Ka bon vetëm pasime, vetëm asiste kjo, nuk mënët vetëm për një botëror me fitu topin e artë. Se nëse fitan topin e artë, Messi mënën krejt lidar të Argentinës atëher me fitu. Edhe pse i ka bon disa asiste Messi, normal, po nuk besoj që e meritan. Fodejni këtu besoj ma mirë. Ose, më zgabova, po më do këtë që po. Po më do këtë që gabova rënë. Slash. Kem nej. Me marrë lërisin. Modriqi. Tash nëse e marrë modriqin. Kam edhe dhe lejtar, jo në plan. Këtë dhëtë me marrë. Me marrë Modricin si super sub në ashtë. Ndro kanë te me Fodenin, okej? Okay? Tash e këshyrim se shka vlejnë me vatë. Vatë sen. Ndro kanë te me Fodenin. E, super! Uee! Qire? Krejt diferenca u ma pëshe. Krejt po marrin full chemistry. Gati krejt. Dhe më thonë vetëm e Mbappé i tash, edhe kjo mbrojtë si majtë. Falinderit për komentin kështë e tha. Edhe e kem ka fund këtë si mbrojtë dja. Super o ma. Super o ma. Edhe nëjtë jetër e iku nuk i shkon kesh. Mujna dhe kështë. Përvek. E kjeri, edhe lojtari mram në ikon. Jo, po e kem Rashicën si super sub. Rashicën që mina beshti këto. Tërek. Na imbrojst majt. Na imbrojst majt me kolektiv, a kisha mujt me shtim. Kjo ma spak prap se prap ma shumë jo nuk ka. Po nëse ndraj kështë. Jo. Po shkojmë kështë blerin. Mbappé me lejt kolektiv. Kjo po Mbappé pra, trak. Ndrojmë Fodenin me këtë Savanierin. Edhe. Shka mujna e bo tjetër. De Bruynin nashta. Me qit kanë tejnë sërmë, jo. S'po dita shmja bo. Do të me shti një sëllëmës. Neymarin shamëll. Neymarin, okej. Okay. Shkoj kështu. Besoj se kjo ma i mire. Rafa Benitezi. Ndro zvanje me De Bruyn. Nëse ndroj... Svanje me Savanje në fakt e kanin. Me De Bruyn. Po hop ka kolektiv Fodeni. Në fakt jo vetë maj. Shkojmë kështë. Tash.
Qysh thash, pasime më ndosh, sa ma shumë vish me maj topin, mas këshirë me shku me dhona i gotë, s'mu isha shtë kështë. Okej? Okay? Me që ma në topin. Shtinë e Neymar në sulm me Mbappé, po po ka me bo që të canë. Edhe me shtinë Rashidës në pjesë dytë, edhe këtë canë ka me bo djelar. Amo. Okej. Okay. Amo, të gjojmë njerë një këndështarë. Pra ke x, kështë edhe x. Kartu u vavre. Këdi pëse s'po mujna me gjithë një këndërshtarë? Po të të melu të më. A ma po të u të melu me ty? Mirë gënë pas lidhë, dhe të është shipe botërori s'ka lidhë me topin e artë, sepse botërori fitën në nëntor. Fillën në nëntor, kërse topi e artë jepet në shtator. A thu? A thu botërori po filloj kanë nëntor? Shantë u bom bre, nuk e di pse. Nashta botërori po filloj kanë si vjetë. E që pak. Start, jo. Start dhe të bo. Krak, x tash. Ajde shi shërman fond, merë. Edhe, oh, prap e karë dhe nonëshin. Pat shpat. Ajde. E moj shtopin. I fa botërori në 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 në. Në ndorë po pilajka, nuk e kam di këtë san. Bravo, një shët. Nuk e kam di. Okej, okay, atëherë pra nuk po moj ka me fitu me isi ashtë të kështë. Po s'ka pas shonca. A më tash për bjenë që edhe Benzema. Kjo koka ma i rëzek shumë po më dohë, da? Prit, prit, më të gëtë. Unë e tash të visë shërë me më pasinë. Kjo tash, e qoj shështë të tenal, edhe X. Shkaj të bojë sëllë? X! Dhe më prishë. No. Oh my god, me te ki ti ki fajë. Minuta e sot kja e 7, okej, okay. nuk ashtë kja që për momentin. Jo. Po jo, mos u gëti ti u stresova për shkak. Po normal jam. Un po mundona me të mësu, po s'po moja me të mësu se ti te veç X me. Te i pat mësaj po da. Nuk e di qysh ashtë të mëndshme që pështoj që atë prek e 4 orë. A di në shkap 4 orë që shtë. Maksimum e gjungë për para edhe x tash. Prit, ma e pak topin. Bravo! Mirë, minuta pas majtë. Ndo këtë njejta, pas të shkru në më ka lukë të urejnë e parë sonte. Si e të lukë me kere, mos e sëldorën njën. 4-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 
Ka dal. Prit, mos prek X. Unë e të thash mos prek X. Vetë, nuk e di, gishti për më shkanë. Great did ya. Po dalim prap në turin e parë, çka më bën? Ka dal, ka dal. Short corner taken.
That was a magnificent save. Just how did he kick that out? Oh, they could put it away, Stuart. Elsa në qukë kape. Si jam përstresu shumë. Në Katar është vap në dherë. E, qajartë syja, nuk e kam ditë. Së në qërështë, në kam vendu që e luët si qdo herë. Po në fakt po lu i ka ndonë torë. Elsa në e, Elsa. Unë e ty të thash, provo me lujtë vetëm me pasime. O, jam të provu shkem të bo? Nuk e di, sa të si të bo? Shka të bo, mërë që kërë. Oh my god! Edhe që do me posh. Edhe që do me posh. Ka shansa me fitu botërorin Franca. Po, është njëni projektive favorite Franca, normal. Edhe, pëmdoget që pëdalim prap në turin e parë. Që s'po e bën me X me një klejtarin, edhe nëse mën veç X, trus klejtarin një, edhe ja merë topin. Blend Krosa, qashtu është nërmal. Vesh maje X, vesh maje... Jo, më të prej 4 orë. Ti jetu e prej 4 orë pa nevoj. Vesh lënish edhe X, që? Okay. Vesh ishtë? Vesh... Edhe rëdësh. Lënish tash prej kja. Edhe shkon lojtari vetë në top. Ajt, vesh X prej kja. Vesh maje. Jo, vesh maje X-in, qashtu. Tash. Vesh e prej klënish edhe e merë një lojtar tjetër, a vëshe? Lënish prap, edhe lojtar i shkanë vetë në top, a vëshe? Lënish, lënish. Supa strajka të falenderit për sub. Edhe 6-0 për mdo këto kryt. Nuk e dijet, mu ju e vona shtaj nëj remontada. Në vërët krejt prej këndështarit që shlu në mo ndeshën e kalu me ke shumë shtirë, kështu që nuk besaj që mund. Shkjo alo me shtirë të më dukë mu. Edhe mu. Po ty përbën me kast. Shka mërë me të kast? Përba ka autogol. Po Ekson e, po shka për prej 4 orë? Nuk e di. Ta përshë nuk ka shumë shtirë. Romolak, që ta? 6 gola nuk mëj me bërë e montada, kundër shtin nuk besaj. Për të shtatë të shti. Amo. Ski shance, jo dhe Gaming with Albania s'pa shance, po nuk i dijet. Nuk i dijet. Që ki? Nuk jesh. Bravo, një shëtë. Olele. Electronic board showing one additional minute. Ronaldo. He's going forward well here. And he's in. Oh, burying them beneath another one. No let up here. Zemra ime, mërsh të yrë. A klikaj këndështari start. Luj, luj. Ose ma sa pjesa dy. Jo. Qa, tasham. Pjesa dy. Provo luni me vlerinën me dy. E kena provu me lu dët bashk. Ama u kanë edhe ma keshë më dohet. Jo, ma mirë u kanë. Se di. Nuk u kanë mirë. Nashta u kanë pak ma mirë se sëtë. Ama e di që edhe ajo u kanë keshë. Nejse. Koma ma mirë e majta. Këtë prape shtim. Qysh me abo? Neymarin edhe Rashidin për shtimin të sëlm. Ta provojmë një shka qështë. Falenderit si Fire Blini 2 për sub. Edhe ta këshyri tash apo mëj me bonaj remontada. Ledzohet qatën lërin. Nja, Rashid Zagov. Hajde. Remontada djemë. Shaki. Ski shumë të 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 të
Çifti më e mirë jeni, faleminderit Armando. Një shënova, maj e men, maj e men. Remontada. Ah, onsaj. Shumë agresiv po do këtë Rashica. Çifti më i bukur, faleminderit shumë. Batjar. Fito për gruan. A fitoj gruaja për mu? A me fitu për vejti. Inga. No. Now can they counter clinically? Working really well as a team to regain possession. Well, he's given it away. Oh, for forty. Kur po vini në Kosovë. Në gusht. He's been a bit unlucky to concede the corner. Elects to go short. To the final half hour. No. Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him. And given away. Zoti ruaj çifti më i mirë, faleminderit shumë. I nuk janë të më i vësën. Po, a një tomni? Më të më shumë. Ma i dëpë se blerina. Derin sa jeni live. Dhe i ta fitëm një draftë. Dhe i nesër, do me thë. Po bre nesër. Dhe i sot e 20 vjetë. 100 vjetë. Ta kalujmë një tërë. Lukas Paqueta. Me kalu një tërë i shkon perfekta, mos asë një asë mujna. Op, për pak auto gol. Falinderit për sob Altena Mejti. Blerin Petel sonen cilën FIF, cila FIF është ma e mirë. Dëmë lejtë që. Qifti më i mirë në Ballkan. Në Ballkan? Faleminderit. Njerë në botë, tha dikush. Qka u bon, thash? Ah, no. Ja, pes po kam tash atë volnet, me lu. Ti shkon 2-3-0. Më në shmëri këtë i po 7. Could really get at the opposition, but ultimately up a cul-de-sac. Hajde, e trejta vërtejta vlerin. Mas që saj përbojmë prapë direkt, nja? Kë keni bo mujën në mjoltit? Kërku? Se kena bo halo. Kena pas plan me shku... A moj kena halo plan. Kena pas plan me shku... A ken Maldive e në Dubai që da ishë me shku? Maldive. Po halo si kena shku. Po i virusit. Ai, skripti njerës. Qifti më i mirë në kontinent. Në glëbë. Qifti perfekta i një njëfë në përpysën. Jo. Vinicius Junior. Untidy in possession.
Që me qëfar pasimi ban? Ejse, së mëj manku për kësi sana, kur jam t'i... jam t'i pësu gol mas gole. Personi t'i pëlqen Ronaldo ma shumë, më duket. Në po, t'i një lojtar pëlqen ma shumë. Pak ma shumë, se sa me i se, amo dëtëm pëlqen shumë. Amo kështu e normal që lojtar tani që du shumë shumë, po du me thonë, jo që është shumë lojtari ma i fort në botë, amo... që më pëlqen pra me pa t'i luhe. Kështë normal janë lojtarët shqiptarë, si Broja, shamull, Rashica, Zhegrova, lojtarët shqiptarë ma shumë t'i që... Normal kur lunë këmëtarja, se Kosova ose Shqipnia, normal aty kam ma shumë t'i emocione. Së tash edhe qelë, si shamull me fitu Championsin, normal knashna, ama jo si kur të fitan një ndeshje Kosova ose Shqipnia. Nëjse, nënja. Nuk e di sa gola i psova, në mdo këtë dy. Ama tani edhe... kur pi psojmë atë shumë gola, tani edhe unë për kam shtirë me besu që mujna më rikëtuj. Kështë që herën e trejt, në draftin e trejt, do të me këshirë pa tjetër, mi psu, ajde, maksimum 4 gola. Se 5 në shte pa më të shme. Për mua është pa më të shme. Jo, të me filluane, bajnë rratë shkit. Ja, është të sigur. Ku balë hor në abone, në mandë golla. Amo nuk i kam pësuane. Normal, 7 i pësaj blerina, 6 a 7 nuk e di. 7. Nëjse, veç pjopi shpejt këta pakësët dhe bëjmë edhe një draft. Zvitra mundet me fitu Katar 2022, ja, bestaj. Zvesaj, normal futbolit kërë si dijet, amo nuk besaj. Jora qket po thuet rëgj hushkit. Rage quit, thuet anglisht më dove. Frangisht thuet hashkit, që që në tham rëgj qket. Kërë që i sheshe. Nejse, po marim pjesë me një draft me 15.000 kajnës. Inshallah po kalojmë ma në fënturin e parë. Së po di i nashta me 5 mbrejt, sapet, me 5 mbrejt i pësaj ma pak golla. Ashta prap ma mirë që kja është. Veç se kësaj radhe nuk i kem 2 lojtarë në sëlm, i kem 3. Merët cilin dush. Mirë është. O, pato. E nuk është kesh, më do këtë ke maj mirës që kemë i të marë. Me 4 orë më nëshme këqyrë se... a për 7 të ajo, që është të super. Besa që këtë nësë për 7. A më këtë asë janë i sa të u për 7. Okej, e marë... qëta? Mirë është. World Cup 2026 Kosova ka me fitu e lësër. Letë kualifikohëm një herë, tani e shohim. Nuk është kesh. Nuk është mirë. Me nova që e këtë gjithë. Jo, jo, që mirë ke. Mirë ke, për një me kam po. Mirë është, një një prej me së fëshore me matë mirë në lojëm do këtë. Benzema 4 gola. Po 4 këndër Chelsea t'i ka shënu. Sha tu ka tegëve që kjojtë Teo Hernandezi? E më qëlloj në i hera. Po, e mora dhe në draftin e... para kalum. Sti baba. Cili shtet fitan Zvicra a Serbia? Zvicra? Edhe pse ka më kështirë. Mirë është, super. Me i të atra lojtarë.
Me këshirë reagimin ta më duket. Çfarë reagimi? Mira, super. Shqyr, tash, cilin do ta merë si portjer? Nejse, i shkon mirë me post kolektiv? Qa? Bingo. E kuptaj që shkon. Që tash kini me hub 10-0, ja. Që tash besaj ka më konë mirë. Që tash sincerisht besaj ka më konë mirë se e kemë një mbrojtje ka gjatë mirë dhe me thonë, edhe për tjerin, edhe këtë nësull me kemë këtë dimarijen. Tash, e zavendësojmë vetëm këtë savanjerin. Këtë e kemë dhe me thonë krajin e djathë është perfekt. Tash, unë do të me këshurë mi marrë dhe lojtarë të kampionatit Spanjol për krajin e majtë edhe për sëllmin, edhe bëhat gjithë shka në regull. Shemull këtë Mirandën me marrë. Dhe rak, edhe një. Një sëllmos i krajit majtë këtu në mungën edhe bëhon atëherë tret bëhon me full kolektiv. Mujna e marrë nështë edhe këtë Jimenezin. Spodi. E, jo, nuk banë. E kemë kuadradën që së nga duhet asë kjo. Nuk që asë janë nuk nga duhet, ha. Spodi me marrë. Jimenezin nashta. Atë me marrë Jimenezin. Edhe nashta e hejko me dhe qëndër mbrojtësin që kja. Spo di. Pol Pogba. Nuk ban. Atë me marrë kjetë. Vërë si super sobë. Tash, Torreira, Tielemans, Djabi. Okej, okay, Juan Mi të marim. Full kolektiv normal. A jo, vesh kjo. A më tash, vetëm një sëllëmës mu kanë Spanjol, bëhët super. Ose, që, edhe më mirë e kemi Puskatin. Puskatin moment. I pas ka 5 ujën skill. Super. I majt është. Po edhe me kamën e djatë, i ka 4 ujën. Që ta është besaj e kemë draftin matë mirë për treve që i kemë bërë sante. Me thonë mes fushën këtë i kemë 10 kolektiv. Super është. Drafti është super. Vetëm si super sub nështë ta me marrë këtë Joao Cancelo, se mujna me shtinë gjdo pozitë këtë. Si sulmës, si qëndër mbrajtës. Si mes fëshor në të raund. Benjediri nuk në duhet. Në fakt asjoni nuk në duhet tash. Me marrë veç. Po si super sub kjo Benjediri. Maj mirë vëse. Jeni shifti maj mirë në botë. Falem derit. Ka njerë po bom ma i mirin në kontinent, ka njerë në Balkane. Edhe prapra shica, amo. Okej, okay, nëse marrë Viniciusin, mu i meshtin si startës. Mesej ma mirë është kështë. A, nuk i pas ka dhejt kolektiv. Nuk i pas ka dhejt kolektiv Pedri, po nashta prap se prap është ma mirë kështë. Edhe e kema Mavin, endo Duda Adiasi kur u kanë të lukë për partën. Se tash ka shku... Tash ka shku në Liverpool. Një... Trajner Spanjol i shkoni mirë. Nuk kemë trajner Spanjol. Drafti maj mirë për sante është tash blerin. Veç mas pësa shumë gollat, lukna. Kure ki topin e majsh,
Me thonë silosh me lojtarin kështu, edhe mojsh një pasim shambull të portieri, ose... Ose... Ose të nëjë lojtar tjerë, tjetër, a më mundosh, dhe me thonë, sa ma shumë me majtë topin, okej? Okay? Okej. Okay. Po dhja është ma mirë me abo që shtë. Mesoj ma mirë se Dante vesh 32 shpejtësi nuk bën. Edhe Benjediri këtë. Mesoj që është në regull tash. Klukna, veç e mon topin, okej? Okay? 4 gola është qëllimi. 4... 4 gola nëse i pësën mirë është, okej? Okay? Ma shumë se 4 gola të në regullajna. Pse Rashica ka, një ka bëhaj për me ndru një rejtar. Pse Rashica ka një ëllë për minut. Ashtë për shkak se kërë ka në ekipin e javës, normal kërë je në ekipin e javës, i merë plus ne ose plus dhe, plus dhe not. E me dhe lojtar për me bëhaj ekipin e javës ma interesant si vjetë, i kanë bëhaj plus 4, plus 5 ose edhe ma shumë më ndokët, nuk jam i sigur të amo. Mas pakti plus 4. Dhe me thonë, Rashica e ka marrë një plus 4 në general. Për që të arsyje e ka një ill. Okej. Okay. Tash, X. Kalal, që të cëvë, shkomë... Ma së prak rëdësh. Ma së prak rëdësh. Se? Ski nevoj me ngojtë. Vesh X. Mrapa dhe me thonë. Qashtë, bravo, super. Ka dole. Mirasht. Po i... Qa, përsh a jetë u gudë? Këtë vjen topi... Lojtari do është me prit me kontrolu njëherë. Edhe ma si te kontrolën atëherë mund është me vendosë se qka manë, okej? Okay? Prit. X për para. X në altë atje. Mirë ashtë, okej. Okay. Prit. Ka dole. Mirë është. X. Mirë është. Mrapa, X. Bravo, edhe njerë mrapa. Bravo, poshtë. Bravo, o mësut jam. Bravo, nalt. Bravo! Let's go! Ole! Ole! O mësut man fëndë. Nëjte, në fënde vone moqë aty kur e gjujtë shumë, po në njërë kje. E kuptove tash. Dikush që ta ma erët në qatë për me mbrojt, lënish, atë tash veç e prejk X. Mos e prejk 4 orë, veç X. Bravo, mirash, super. Super, prej tash, mos u gëtë. Offside ke, mirë është, nuk është gjesh. Oh, yes. Amo, për një me mirë jetë ru, veç më së gëtë. Lënish, X. Kuku për mu. Ka dalë, ka dalë. Mirë është janë. Qërë kur të bëj gol tash, jem larga, sa oj veç mos të tapësën nëj gol, që aja është me rëndësi. Bravo, fete ki po, he? A më një meqë të kepë për pak. Mos u qëtësa, mos u qëtësa, mos u... Mirë është, unë tash 4 gola maksimum, a vetë 4 gola më i mëri këtë. Vesh ma e topin, shka në alt, X. O jo, mrapa. Kadal, blerin, X. Kadal, mos e gëtë. Qashtë, mirë është. Prit, qashtë. Vesh edhe 25 minuta do është me prit. Mirë është, edhe ta shaj nuk ka ty të sërmu, super është. Se nështë ratë ju me lungë që... Jetë monaj taktik. Që kishë s'po dënë me luë, ta ne a i me nalë lojën. Nuk e di shka të menuaj, po... Me rëndësi janë që është minuta 25 gati. O, ka dalë.
Mirë brekja deri diku. Prit. Qëtë sam, Salo, veç 2 gola i ki. Prit. Mirë është. Poshtë a shka, shka poshtë. Nal, ose poshtë. X, prit, prit, mos o gotë. Leja ton. Po, shka më thë prit. E shka pëtër me po. Bra. Ai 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 ai. Ol sofa po ti prish nervat. Vajdo Skingi. Jo. Jam të. And over it comes. Prit, mas u got. O mas u got se ki ko sa dush. Oh my god. Prit, no, no, mos e bën çto, mos e bën çto. Prit. Më mirë leje kompjuterin me lum. Mos e prek 4 orë. Edhe lunë shkanjerë hiç mos e prek. Leje më mbrojt kompjuterin vet, okay? Unë të them, ç'sh më mbrojt, okay? Prit tash. X nal. Mira, post, shko post. Çashtu. Alo, më post. A kanë ardhur shumë shmorë këtu prapë ai që ja xhujtë topin, okay? Më se prek 4 orë qështë, okej? Okay? Prek. Asë lënish më se prek, më se prek lënish. Më se prek hitë samë. Hitë samë më se prek. Leje vetë kompjuterin. 4 orë, so ma shumë që mujsh. Vesh 2-0 jetë i hupë, nuk ashtë keqë. Edhe 10 minuta do të me pritë, muj me rikëthuj rezultatin, okej? Okay? Prek. Më se prek x. Që apëshe, kur pe prek x, shatëherë... Sa të herë për koma leta, ja përshë? Në shërë me bohën, po gjëmë sot pejka? Bo, shka me to, ti të bëdhë ishë me lu, më mirë le kompjotere. 3-0 mirë është. Mirë është. X. Tri zara mëj mëri këtuj. No, pse për prej 4 orë, mëse prej. Veç edhe një godë mëse pësa, t'luk na, veç edhe 5 minuta dhe është. Që me bo që tash? Tash se këtan mo rezultatin. Ja po, besaj që mëj mëri këtuj. Me 3-0 mëj mëri këtuj, sinqeresht. A mo qek, ja... edhe 2 minuta do të me prit, ka me bona i gabim, sigur. Mirë, shprit, më të gëtë, prit, no, pse e prej, ta shprit. Bishu pe kohën. Gati u prej, gati u prej. Vesh më të pësa edhe një gollë, shlup na. Mamë, të prej klinish. Mirë, gjuje për para, hajtë. U kry marë? Mira, mira, super, veç 3 gola dja. Ka mori këtuj, kismet. Kismet për zënë dhe. Okej, a ka nevoj me full për statistika? U këna qënë të fesh. A pet, topin e ka 48% topin e kina posna. A i ka bon pas më të shuta. Amo, a i gjore nuk edhin se me kon ka puntash. I zhore atë më dhejnë të mu, sinqeresht. Uje. Ta shkojmë kështë, edhe do të kemë një përmbysje të rezultatit drastike. Kësë me të këthen. Po, mëre. Veç në është me konë. Këtë më shënë në në ja. Shumë ke ditë blerin. Vinicius Junior. Dani ai gore bën. Very alert defending to cut off the supply. No. Mane. Sadio Mane. Par foti. Okej. Okay. E klikova lënësh për Moniskin kundër Selm. Viniciusi ka kon.
Edhe do ta kem gollin e parë. Wow, qysh mujti bre mori këtu jashtë. Se kuptaj që të sana, sinqeresht. He's got space. Clearing the lines and so u aprova golas. U aprova golas. They're going for the short one. Vinicius. Ku kontra X jam. FIFA në penalt ke kjo. Well, strong play here. Well, managing to beat him. And successfully cut out. Ano, tash edhe rjeti, nuk e di a jeni të pa një shajt kuqat në mes të kronit. Që u bëma dhe e verë, tani. Ano, po ka dhe delay. Penal, let's go, hajde, edhe karton kësh. No, no, jo, që parti. Parti. No! Oh my god, unë e kësha vanë, sigur. Nuk e di pëse gjujta në mes. Lërin, ti të kështë pësu veç një gol i shkon mirë, po të rritë qysh mirë. Dhe kësh. Qështë të kërse e brus për në ullën. Unë i kësha vënë sigurët. No. Classic example of how to intercept. Di Maria. As po moj. Dalë ofenziv, nuk e di as çfarë taktike është kur dalë ofenziv kështu. Cristiano Ronaldo. What? Ja, hu pa prap. Di Maria. Well, real difficulty keeping the ball. Di Maria. Surely. No problems grabbing hold of that one. Sa është normala. It's a weighted pass. Okay, goal. Well, he read that brilliantly at the back, and the keeper will happily collect that one. Well, he's going to be disappointed with that pass. Di Maria. Can he find the angle? Yes, ajde, 10 minuta, 10 minuta më i mërë këtë. 10 minuta dy gola jam. Dola full ofenziv. Now the action continues and no shortage of goals. 3-1 as things stand. No, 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 no. No! Yes. 10 minuta dy gola. Është e mundshme. Është e shtirë, po është e mundshme. No. And he read it well defensively. 5 minutes left.
Shapimojnë Martopin si magnet. Par gabimi. Savanier. Ja. Not a huge chunk of added time. 1 minute. Real chance. Çfarë ti? Ti bën natë çdo Blerim. Çka më ti bën Blerim? Ti hup jam. 4-1. Po pse qite ata? Tirin. Po thash, ashtu kështu u kry. Oh my god. Nuk e di. Nuk e di ku ka problemi. Me lumë me 5, ku ma mirë në mbrojtje. Po tani, nuk e di ja problemi se onë s'po di me së lumë tani me 5. Për provojme edhe një. Me në informacion tjetër. Po, ata që e kom pas lujt atë herë se lusha më lumë. Cilin? 4... 4-2-2-2? Nuk e di. Po ti mos e qarkullo të upin shumë okej. Po, amo... Tash nga kam su pat këtësisht kjo FIFA me... Si te ka një lojtara i për para, mos me tentu shupin. Me vash shumë pasime se si po një lojtar për para, së në pëshëna njerë. E tash, edhe ka njerë edhe kur pikam dhe rastet pastra me shënu, dhe me thonë, nuk po gëdzaj me shëtu, se po tukna që e mbro një... Një mbrojtë si tina, pra. Në Europian e kena shumë letë në kualifiku, ishala edhe në World Cup ekipën ma dëpta. Blend, Krosa, Sedi, valaj, Sedi, tash, ta shohim. Ama ekipët, dyjet ekipa janë përmitsu, edhe Kosova dhe Shqipnia. Ama prapë së prapë ka me konë shtirë. Okej. Tash. Me luna shta këtë 4-3-3 ishin defanziv. I ki 2 shanër mbrajt. E 2 me sfoshur defanziv. Okej, okay, hajt. Po t'la me lu, bën shka dush. Mirasht. Mirë është, të mësuëm do këtë. Mirë, super. Apse nuk e ku me di shfar lejtarit, paktin për kolektiv. Super. Super, o mësu dhja, manë pon. Që që so shpejt, ma shpejt se o në tash atë shku. Mirë. Për momentin perfekt e ka bo. Okej. Mirë, nëse është kështu asë njani nuk bajke, bile një shtetë që mënët me dhonë link. E këtu ka bo e pak po sfarvaj. Edhe portieri. Thoj që ka me fitu. Thoj që apo që ka me bo. Sve di. Jala shpojnë formacionit. Edhe normal që kam lukja, që besaj.
Po, tash me një ekip ma u këndzër, në ashtë ta ka melu ma mirë. Në krejva. Okej, okay, tash rezervistat. Sulmi, vetëm Harry Kane në ashtë ta që ma i dapë, se për në rrishë janë shumë i mirë. Tash, do të me këshyrë me marë këtë zhozi e sabesaj. Mas janë shti kampionatit anglesë. Dë qëndër mbrejtës të kampionatit anglez në duen. Për marëm spari Jamesin si mbrejtës djath. Ta është një qëndër mbrejtës Van Dijk i shkon mirë. Shete kema Hakimin. Në është ta Trippierin me... Jo, për marë Hakimin si super sub prap. Më i mështin gjdo pozit. Si Soko këto është i mirë. Më i në mështin... Të ke fundit atë këto, më i me shti. Tërak. Nasioni në pën. Tash. U kry. Për sëllë, ma mirë mos, mujna me pas. Na duhet vetëm edhe mbrojtja që shtash. Kem tash Adama Traore. Shilwellin. E marrim Shilwellin si mbrejtës të majtë. No, çfarë gabimi e këmbo, nuk e di pse mora këtë gabim. Robertsonin e kena pas, nejse s'ka gajle. Nuk ka qatë shumë gajle. I pas ka u blerinë e zfati. Me vërtit. Si lasi Grilishi edhe Zlatanin kena mështin si super sub. Sterlingi, Asjani në povën. Janë të më dhonë shumë solmës, mu po më duhet një qëndër mbrajtës. Hajtë për marë Vernerin prapë se prapë. Një mes fëshurë, jo mes fëshurë, një qëndër mbrajtës mu kishtë dashtë të kampionatit anglezë. Për marëm Van Bisakon edhe ta provojmë një shka kështë tashë. Besoj që do të me javon kështë. Në më thonë, si të filloj me shtim Hakimin që anër mbrajtës. Hakimin që anër mbrajtës edhe... Edhe kënd tjetër. Në është ta ketë Van Bisakën mujna me lonë. Okej, okay, veç Hakimin. Hakimin edhe ma dikur është tim Ibrahimovicin në ashtë të nësërm. Nuk e di. Ta shoj ma për mujna ma në fond me kalu një tërë. Dikur ke të lu shumë mirë, sinqeresht. Në fillim. Edhe pse 3-0 ti e arriti atë qëllimin. Mi pranu ma pak se 4 gola. E ta shpevojmë 2 gola. Provohet 2 gola, nëse i bojnë shprap 3, unë jam i knasht, veç në fillim të bojnë një ndrem, pra, që është ashtë Hakimin me shtinë mbrojtja, se, ka më konë shtirë për në rrysha, shtë për. Ajt. Për shëndetja, a ke po lojë në reali me qelësin, po pa tjetër, dy lojtë i kam po. Edhe shka me thonë. Benzema e fitaj ndeshjen. Ndeshjet. Mos shka dhe i rinë gollë, shuta prej largit. Let del, ku del, këshyre. Pit crunch, me do challenge që ka bën, edhe unë lu i FIFA di që ka mënet me ndodh. A mos shuta, unë zakonisht jav golla, larg 16. Prova këtë taktik. Po vua dhe unë, edhe plus i kam, me atë ekipin që kam, i kam dhe lojtarë që e kanë shutin e fort prej largë, edhe Ronaldinho po ekstremi mirë në këtë. Në këtë domen, amo këtu nuk kanë që pikam lojtarë të shashtë fort, me volën në shumëta, në mes fush. Nuk e di, në ashtë ta me Pedrin kisha mujt, mira shumë blerin, shko poshtë, bane pasin poshtë, super. Nëse mujt shështu me lu krejt pjesën e parë, ka mundësi e last një gollë nuk e pësan. X poshtë direkt.
Se ka njëherë, mirë është, amo ka njëherë, vishë tre kanë shprek e pak. Ashe. Amo ka njëherë për vënën topin edhe për qëtë arsye për ta merë me sëllë mësaj. X për me kalu. Në më t'i Njëna, super. Mirë. Mirë. Ti të po gaban, me këtë, me qëndër mbrojtësën. Po mirë, kërë e prejkë tre kanë që ndzirë për tjerin. Bravo, prejtë. Prejtë. X poshtë. Poshtë a vetë X. X direkt me këto më sprejtë shumë. X. X direkt, mira, prit. Mira. De Bruyne. No, prit. Që, a përshë kur veprejk lënish, pi largën lojtor, dhe përshë. Kur veprejk lënish, Lejtarët e të përshkojnë në ato që e ka të ubin edhe pja lira në zonën atë, ja përdi. Ja përdi, nëse mu ishë me majtë rezultatin, më i mori këtuj. Kështë të thashe dhe parë, dhe. A më parë dhe të ketë të rritë. Tane edhe ata pëmarin pak vetë besem, dhe. Si në pa që pa janë komedit sa të vërë. Prit, mëse prekë lë një shesh. Nga më një të 3-0. Ma mirë le të shkën me 4 ura. Amo nuk e di. Po nuk e di se ka njerë për mbronë mirë. Ja, kjo pelu i ka së në qërë është mirë. Besaj edhe 3-0. Edhe 3-0 s'ka me mujt me këthuj, po derin minutën e 45, sigur t'ka me shënua dhe na ja. Falim dirit, The TG për sub. Se s'po kesh mërë e blerina, ashtë të koncentrume. Bravo, një shumë. Gjek, sa të falim djerit për sub. E prita që përbën lënje tre kanë që Mohamed Salës. Këm arru që atë lupë lërina. Prit, qëto, a përshet qëto jetë i gabu, mëse prek. Falenderit për sub, Pukjani. Mëse prek. Mëse prek. Me lunë që shto anë? Po, që ashtu dhe shme lunë, s'ki nevoj, nuk ki nevoj, po dhe, po ashtu kështu dhe e më vojë. E, po shka?
Jo, se kure prej klënish, ti pehej ka të qëndër mbrojcen, a thane a i peko zonën komplet lirë. E me lonë kompjeterin, më se prek, më se prek, më se prek. Leje, leje vet, leje vet, leje vet. A përshe, se ka shtirë, se kompjeteri vet mbrojnë. Më se prek, më se prek. Falinderit për së PUBG Mobile Kosova. Bravo. Prek, mos e prek, mos e prek, Lunish, heq mos e prek. Leje, leje, mos e prek. Për një me ka, mos e prek. Mos e prek, si qyre ja lirove zonën, apë që? Së koga të dit me lujtë, trejtëdhera. Mos e prek, Lunish, mos e prek. Leje, leje vetë kompjuterin. Prit, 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 3-0, mirë është. 3-0 se ndeshën e kalume. Se qërë jetë u përmisu, a që ta është minutën e fundë. Mësë brek, Lënish, mësë brek. Leje vetë, leje, ashtë të kështu nëse është në shëna. U kry. Ose e ka dhe një kërnerë, që ta është kam shënë. Prek e tre kanqë, e nëzirë për tjerin, që ashtë. Jo, jo, leje, mësë brek, mo. Oh my god. Oh, shuj mirë është. Ti të ma bërë, gjithë. Me me lukë. Okej, 4 golla më i mëri kësojnë. Aj, kuku. A mo mirë, për një me, je përmisu se 3 golla i ke pësun këto në dynë deshët e fundet. Në përgjë me prej prej kanë shumë. Po, s'kërgjë, se nuk ka qa që keshë. Mirë është. Tash, qështë mujna me abona? Rivaldo është i majtë, njëjtë dhe Sala. Do me thonë, këta dy pilojnë a kështë. Mujna me ndru dishka, me shti shamull Sterlingin. Pe pengën të po dhe? Se di ka mundësi. Okej, okay, Sterlingin kështë, edhe këtë në ashtë asi sa ka është maj mirë se kje. Ta provojmë dishka kështë. Se di djem, se di. Unë vjen kërë zamër, që nëse po t'japë shumë presion. Okej, okay, në pjesë dhëjtë. Kjesë dhëjtë tash, onë e ka venu edhe... Atë ka në falë që heqë edhe pa ta fitë pa ta dhonë një gëllë. Në tërë? Një gëllë t'i kërë t'ke dhonë, e Bleri. Bleri në gëllë nuk i shënu t'i kërë një kërë gëllë t'i pas t'i shënu. Këto janë vetëm tash e theme. Falinderit për sëbë, nuk e di kërë që boni. Falinderit. Mos e prek. Falinderit për sëbë. A po që ka mbrojti, Ronaldo lejtari vitit ashtë. Skriptit jam. O, no. No, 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 nuk është normal që kësam. A no, me nëva që po vjenë më. Nja! Nja të do shërmesh! Shëprit një, hajde! Nejson, përja pëllaj gjithë që shtë. A ta një peshojnë që i kena ndru gjaj stikët. Për pa ka u të gollë. Falinderit për sëbë. Amar. Amar, falinderit shumë për sëbë. No, bre. Ja, be, së është normal që kësa në valoj. Valoj të uve. A të shë do më thonë që pas në nuk mirë? Jo. Që nuk mirë, që shë akon të ju pas, ja. Jo, për një me i përmisu. I përmisu, amo... Prap nuk ka shaja. A më shka më i vetonë në ty ku edhe onë jam ty t'i pësu golla. E që 20 vjetë të lukti qpa. Po s'po ka kuptim kjelluja, a jetë e po? Ja shqipe ma me lukë të blerimi.
Superbly to take back possession. And he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. Timo Werner. De Bruyne, nuk është normal që këtë sanë. Nuk e dija këtë De Bruyne, a Werneri, kur ma shënej qatë golin, që dhe përtaj ashtu, a mos është normal që shpo kalujnë. Si magnet janë të e ngrej tokin. Falim derit për sëpër edhe ty, Gesart Aropi. Faleminderit Leonardo dhe ty. Cristiano Ronaldo. Textbook defending inside the box. Is it going to be Raheem Sterling? A përshëni, juve që po thoni pse s'po shëton, që kjo është arsyeja. S'ka shans kur e ka një lojtar përpara me shënim. E prap, nuk ki shans. E që kjo është sani më i keq se i kanë bën FIFA të fundit. Unë pithëm edhe blerinës për që ta mos e prek lënish, se atëherë vetë kom... Qërë e marë Ronaldo lojtari vitit, ashtë aja, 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 aja. Për që ta unë pithëm edhe blerinës mos e kliko lënish, se të pi largën lojtar, e ma mirë ashtë me lonë vetë kom pjetërin me lu. Që, edhe unë e bonat një të nësan, largova lojtarë. Qka me bëmë djemë, shtash me kanë? Ja, po. Sa t'jemi një sërsjem, ma mirë me dhe ikse me jetu. Që e provova një long shot për juve, që për një tani. Ishtë mujtë edhe me hi. Qërë, a jemi t'jo po, vëq nuk e di a vrejt që t'akcion? Që kjo aksion e reflektan krejt në ishën që shke. Dhe me thonë, gjdo herën isha në top, për i kthejot ati, nuk e dija ke Werneri a De Bruyne, a më mdo këtë dhe të ngreshin në topin si magnet. Edhe në fund, i pësova njejt gola dhe në si Blerina. A kam su Blerina me FIFA, po më reprojën të bo? Më su pa. Falenderit mundi edhe ty për subscribe. Po muj ma me lu FIFA, vatajt po muj. Unë po mdoket që përkam në gatit njejtë nivel si Blerina. Ashta pak ma i mira. Së në qërështë të kam, a? Së nuk jam të koptu këtë loj, hish. Së nash me kondë jam. Bravo të fitu kohë e shtatë një, ka mafë. Lerina, sa goda i pësove të? 4, unë e 3. 3 një, unë e 3 një jam të ju, Lerina... 4-0. E që shtash me këndja. Ta në bonë. Hajde, Elsa, flu je botën... What? Shna është me kanë. Edhe statistikët të të shumë të na i kena bon, veç një gol. O, në i këmë bo këtë. Na mo. Lëngë shumë ta. Luje veç të një draf. Së di.
Ta shumë ka u qatë shumë vetë besimi, edhe unë veç vetë me lutë, dalë në turin e parë. Se në qëpar menimi ki për Lart Paçaradën, që nuk po ka ftejt prej këmëtarës edhe pse është lejtar për mbrojtje krajt majtë. Po, ta shatë lu vëjvoda më dukët në krajt majtë, e adër zona i në krajt jatë. Vëjvoda tash me ekipin e ti nga të lu pra. A mo e vërtejt që një ko, kër lu i ke adër zona i në krajt majtë, e vojvoda në krat djatë, më shkaj kje shumë nera, se bëjnë kje shumë gabime kjo vojvoda, ta shu përmisu me ekipin e ti, a më një ko shumë më shkaj kje nera në ekipin e Kosovës, vojvoda, shumë gabime bëjke, ekstrem shumë. Ta sh me të rinë në atilu ma mirë, a më nuk e di, kure kini një mbrejt së majtë si vojvoda, që edhe një më dakartë nuk ashtë, si vojvoda, si Lart Paçarada nuk ashtë i datë, unë e kisha shti Lart Paçaradën si mbrejt së majtë. Po, tash trajneri ka vendos me shti vojvodën që lunë zakonisht si mbrejt si djatë. Ama nuk e di tash me të rinë në ndokët edhe në kratë majtë atë të lu. Spo di. Qysh me abo? Përprovojmë edhe një, me thonë kështë, me këtë formacija. Përprovojmë edhe një, kjo është drafti fundit blerinë. Që s'mujna edhe që tash me kalu turin e parë, s'kem shka bojmë më në këtë loj, edhe pëllojmë. Nësë po di... Pse mërë për që tu t'ja njëse? Ska rëndësi. E patëm Ronaldën, ma upi një rast, para gollës ke një meter ke largë, kështu që nuk po gëzohem shumë shpejt. Spodi, nuk e për mërë qëto. Bravo, super është. Lunin të dhëtë me dy kontrolera. E kena provu edhe u kanë edhe masht... Nuk e lija u kanë edhe masht tjirë se... Nuk e moj mend që kena pësu ka shumë gulla. A mo dhe ashtu nuk bajnë këta me thonë. Ska pas shumë rëndësi këta, masi asion i spatë kolektiv. No, u da është me marat anglezin, po s'ka gajle. S'ma dita është. Pra, u da është me marat një tjetër, po... Ma se ki ta është atë lejtarë... Në përgjë në nëzë me marë, më da me tha. Jo, ta është du të me këshyrë me këta lejtarët që i ki marë, me këshyrë me bëhë elektet. Super. Mirë është. Edhe dy lojtarë. Mirë është. Veç edhe për tjerin edhe tani e regulloj anë ekipin. A mund është me ndryshu edhe për tjerin, a? Qysh? A mund është me ndryshu të ne? Edhe ona? Po, po. Okej. Okej. Nështë e shkonë ma mira i për tjeri tjetër, se pat full kolektet me kundin. Po, s'ka gajle. Ta shumë ne kam një ikonë si për tjerë. Jo. Lërisi, mirë është. Tash.
Po më duhet një ikonë, se nas po kemi ikonat mira. Ata pe kanë rëndonë që nëse dhe që si ikonat që për eqe. Ta shumë perfect. Më kanë shumë ma letë për kalitet. Morëm, kanë drejvën mas janë shqiptar. Guenduzi. Corona. Ajtë shkoj me Guenduzin. Bleri nga pjesën e dytë i pjesën e parë. Po jo, se ashtë të bëjnë ratë shketë. Uuuu. Kemë Di Marijën tash. Marë Mbappé-in. Ferran Torresi. Ferran Torresi na moj me shti. Nuk moj Adama Traore, moj. Që për marë Adama Traore-in. Perak. Berisha. Që për me Berishën. Anë shqiptarë kanë drejva, po është Arbresh. Edhe... Edhe në një mes fëshorë, në ikonë, po në duhet një ikonë. N'Golo Kante. N'Golo Kante është perfekt. Këtë dhe me thonë. Një mes fëshorë ofenzevi mirë. Nuk kemë nëjme së fëshorë për njëzë të mirë. Katastrofë edhe trajneri. Oh. Okej. Okay. Tash, nëse është një me së fëshorë franqeze po ata. Kukre. Mu i me shtjena i tjetër dash. Se nëse është i kjetë. Guenduzi një jo nuk bëjmë. Po dash, nëse e bëjmë Guenduzi edhe Mbappé në sën. Nuk ban. Oh. E, kështu po ban ka super. Kështu super. Ashtë mirë. Më ndohë këtë që po. Sa ka është ti djata. Jo i majtë kohë. Ok, shkojmë kështë. No, dë... Kënë dë këndështarë. Marseille, dhëtë. Dë këndështarë janë. I bojmë dë ndrejme, na. Këtë do me thonë e kemë këtë këkhe në koka i kesh. Guenduzi Kante. Kundese Medo. Ronaldo nuk ashtë kesh. Nuk ashtë kesh blerin e kipi. Patë këtë se është përbalë janë dy lojtarë. Ti kështë sa ma shumë e majtë topin, a? Tash jemësu pak. Jemësu pak, veç me majtë
Vesh me majt tokin. I shkon për te. Bet jo, a përshe? Minas, po e tokin. Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield would be the team that controls what? The flow of the game. And that, for me, is the area that's key today. Mirke, super. Mos e prek lënish mo, mos e prek lënish. Leve të lojnë me lu. Mos e prek, hish, mos e tët. Leve të sa i ka me gabu dikur. Ti me qatë lojtarin, po veç me qatë lojtarin, një ke aksionin. Leve të, leve të. Leve se, apëshe, a i e ka ma shtirën e se nuk intervenon, a pove? Ti veç me qatë lojtarin qamull, me qatë lojtarin që e kitash veç i kse prek, okej? Ska gojli, mos prova me bodi shka. Vesh me qatë lojtare prej kiks. A përshe? A, super? X. Mos e prek lënish. No. White comes away with the ball. Opportunity it is. And there we go. Skovajde. So ka e dhën Barcelonës. Barcelona ku ka të lu? Po, në ka pas me lu sonte. Edhe ku ka të hub në shta. Ku ka të hub 1-0 Barcelona. Kunder ka Dix. Okej. A beta? Një nështë. X. Njëra, prejtë mos e gëtë, mos e gëtë, mos e gëtë. Vëshë, ti jetë u gëtë. X, bravo. Falimderit Elit 07 për sub. Levet me lu, levet me lu lojen. Vëshë? Katër orë maksimum, mirë është. X. Bravo. Bravo. Romulak. X. Romulak. God. Ali Beja, falinderit për sub. Tash, okej, prit. 4 orë. No, e trusa më. Ajri. Mirë. Okej, 4 orë, edhe tani kur janë topit e lojtarit e prek Romulak. Domethën këtë. A pse ka Romulak? 4 orë shumë pak. Mesatarisht, deri diku. Super është. Edhe Romulak. Bravo. Ati pitu ko shumë. 4 orë, njëjt, edhe tash Romulak. Romulak! Uuu, për pak. Ashi. Në në uva kërë nërë prap. FF, UN, not, falinderit për sub. Mësë prek, lunish. Leje vetë me lullojën, leje vetë. Leje vetë lesë lunë, super nështë. Super. Shë, mos u ledhë ishti me mbrojë. Që shumë a mirë, prej që jetë e lënë lojën, apë shë, vesh një gollë e ki pësu. Minuta e 3-10. Mirë, mirë. No. Post. Levet, levet lojë, levet lojë. Bravo, që? Romulak!
U dash në ashta me të lanë me vazhdu. Amo nuk e dita. Nuk e dita që po galen. A, kështë mujtë në ashta me shënu. Levet, Kovin, levet. Po lu në loja. Qështë loja? Po, ti s'tjetë të mbrojt, amon qashtë të të... Më sprek, më sprek, sandaj, që leqë ashtë të, super. Amon, jam të sulu. Po, e vërti. Mirë ashtë, për momentin vesh një gol. Tash nëse nuk mujna me fitu që tash, do me thonë krejt problemi jam one. X. Credit for winning the ball back. No, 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 mos indra, mos indra. Leve. Super. Prit, prit, prit. Prit. Prit, bre. But on the cusp of the halftime interval and it would be mos prek kozhën. Leve atlojm. Up to this point anyway, Stuart. Well, it's been a tight first half so far, but they haven't quite shown enough guile yet. X. No, that's not the moment. Oh my god. Jam të shku shumë mirë. Këtë më këshirë mu, që ata hi me kam mirë. A më për një me. A, dhe tash ki me pësu edhe në janë, sigur. Prit, veç dy golla mirë është, super është. Veç dy golla është super. Mëse pësu edhe në janë. Prit, mësë prek, Lënisht, lukë na. Mësë prek, leve. No, kërner, tash e në në kërner. Jo, s'ka shumët. Leve. Mira, super. Dy gola, jam kërë të konë mirë, bravo. Për një menë që tash e konë super. Këta është okonë super. Nuk e di a kam nevoj me vona i ndremon, e? A i pot statistikat, qëni? Lërin asë din me lu këtë lojë. A ma pëshinin që kur e lenë kompjuterin me lu, veç 2-0 aty hu. Sa është normali kjo? Ja, është. Po bre është. Blerin një ikon. Uranita. Okej, tash. S'po bëjnë për momentin na i ndremë. Sa është ko gja mirë. Po shkojmë kështo, veç është këshyre. Këshyre mi shënu. Nal, avancov veç pak? Ashtë. Ok. So, back in business, and the Invincibles, anything but in the first half. Will it be a different story in the second 45? Blerina i kohë. O, lisi. Tremendously strong in the tackle. Just not looking confident in possession. Invincible is looking dangerous. Real chance. Yes. No, offside. Ai, ai, ai. Getting in there to intercept. Me Nova që për ndërë për tjerin, qëfar gabimi jem të bo dhe. What? What can they do to stop him running at them? Oh, great defending. Well, as you can see, the hosts have really dictated the play, and they've made good use of it. They really have played some good attacking football, and they look like scoring more. And possession given away. It's for concentrime. Yeah,
has gone over the touchline for what will be a throw in. Kam e qitë në penzi Blerina. Good looking attack launched by Ronaldo here. Can he get one back? Me pastim shënova, pastim e kumbot jam. Andashta u konë autogol. Se nuk dula të lojtarit që shënej. Une klikova pasim. No! Ronaldo bre ashtë. Në Ronaldo bre ashtë që ishe boni atë shtë qutin e dëpë. Aj, aj. Oh, nuk palun. Let's go! Nuk e dija kanë problem me joystickin. Nuk e dija kanë problem me joystickin, a shka puna. Me rëndësi barazova. Okej, okay, tash. Mu i vodë ndrime. Ja bon kështë. Dishka kështë. Edhe, vazhdojmë. Mirë është jam për momentin, mirë. Për momentin jena të fitu. Amo për një me je përmisu. Vesh dy gola i ke pësu. Edhe trejtin. Bim, shëvrit nike, let's go! E arritëm qëllimin e mdogët, ma në fëndë. GG, falim derit jam. O njësh, fillu me për komentin me zamër, fillu me jeni shumë qip. Shumë i lumë tër, jetë të gjatë tanëve. Iri prelaj, shumë falim derit nga zamëra. Edhe shëqër ma në fëndë, shëqër ma në fëndë. E kam kolla. Ti vjeni në oti. Amo, për një meje përmisu. Nuk e di kjo njani prej këtë minë dëve sa ti luka në jërë. Nuk e di a konaj problem me gjëjsi i kina është ka t'i bo. Lirin sa vjeti i kini s'te kotër. No? Yes. Oh, farë gabime jam t'i bon. No. Njani për dëve për mdo këtë shumë i mirë, se për bënë ka njerë... Për bënë asi. Shumë ta kanë cëllë mdo këtë. No, offside është, offside. Lirina të përqenë më shumë Messi e Ronaldo. Ronaldo. Super një të bitë. Eri. Falim derit. Hajde ta fitojmë draft. Jo, kalum turin e parë, tash turin e dytë sigurt. Pra Blerina i pësa një 5-6 gola, ta një dhe një 2-3. Jo. Qysh mërë jo? Jo, pita t'i banë ekstrem mirë. Njani pi këtyn e dëve antilu shumë mirë, a jeni të pasa mirë për Van Topin? Ta tash jena të kalu turin e parë.
po çu ke gjumit ai dia. Po ne, se njani pi dëve aty bon gabime, kështu që do të me shpresu që në mbrojtje. Po jo, njani pëllun shumë mirë, si në mbrojtje, si në sën. Kuku. Let's go! Shivrit nike! Yes! Dhe u kri, hajde, let's go! Jem turin e dy tash. A t'i lu që kja qika këndërteja, jo jo. Blerina është t'i lu pjesën e parë, edhe thani onë pëlluj pjesën e dytë. Tash këna vëmë prapë njëjtën, pjesën e parë e lu në Blerina, pjesën e dytë onë. I pot statistikat, 11 shumëta na, 11 ata i kanë pot. Edhe pse prapë pjesën e parë e ka lu Blerina. A kuptove Blerin? Më mirë leje kompjuterin me lu, e po që vesh 2 gola i kena pësu. Ta shë ka lu një tërë, këndështari ka më konë ma i fort. A mo që shpeshe e pat ekipin ma të dëptke. Nëse mund është prap vesh 2 gola mi pësu, ka shonca që më i prap me fitu pjesën e dytë dhe me vazhdu pra ma lartë. Ndo këtë që gjithë shka është në rejtë, po. Mëse vrek lënesh Leje vetë lojen me lu Vesh me kjetë Mes fëshorin pra që është veshe kise prejk Kjo po bëjnë kalon në shuta E kjo po do këtë shumë i rëzik shumë Ama apëshe kur e lën lojen me lu Apo vesa mirë mbrojtje Gjdo herë do me thonë kompjuteri e pozicionën një lojtar për para tina Edhe aj kur shëtën pra e mbron aj lojtari X ose 4 ure ose dishka, bravo, super Leje kompjuterin vetë, bravo, super Vesh E mirë E kalu mirë këndështare e kalu, s'ki shka ban Kuku, kuku. Kibana. Lukas with it. Luja ti krejt loje në Olsen. Bjordi Marina. Qëllimi u kanë përson të melon një pjetë pra Blerinën një anë. Edhe nuk pëndrojnë atash. Ta shojmë sa mujna me shku largë. Kjo pëllun ekstra mira. E patë që pëmundohet me eliminu pra kompjuterin, me dhe triksa me këtë Ronaldinjen, se i ka 5 vjen skill, aty i vonë dhe triksa për me eliminu kompjuterin. Po, prap nuk arriti. Strong Blerina pro El Sofi Pëllu me Super Nëse kaluj me dhe që të tërë jena Jena me të vërtejt Fenomenal Në fakt, nëse kaluj me dhe që të tërë Dijet kjartë pra atëherë që kjo loj e ka një problem ekstrem të madhë. Se nuk është nërmale, nërmale që një njeri si Blerina, që zdin me lu FIFA, me lu një pjesë, pra një pjesë një ndeshët futbolit, edhe prapë se prapë me fituna. Se nuk lu në kërë FIFA kja. Levet, levet ashtu me lu lojen, super ashtë. Promentin vesh 2 gola i ki, super ashtë. Ja, po s'ka gajle, prap.
Le, për një me, se smujsh, ashtë të kështu ma mirë se loja smujsh me mbrojt. Bravo! Lërina ma e fort se ty. Gabriel Jesus. As you can see, the hosts have controlled the possession, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent. They just... Oh, sure, a chance! What a vital intervention! Cristiano Ronaldo. Bukayo Saka. Rumulak! Bravo. Jo, mirë, është mirë. A i ke qelë poksat, po i kam qelë edhe si ikon në karo Zola, lojtari maj mirë kon Zola. Këm pasë edhe Hajin edhe Paul Scholes më do këta nuk e di kështë kam. O dhe më thonë krejt katastrofë. Ko gajle, s'ko gajle, mu i mori këtu i. Jo, ki po do këtë ekstrem lojtari i por. Si kërët edhe mu mi shënë një 2-3 gola. E jeni të po, aj, aj. Skripti. Përprova jene, ta është të kështu u kry. Mos ka shprejsa. Cikër të dhe mu më shënën tash. Nëse mi shënën edhe mu edhe 2 gola u kry mo, ra që kemë dhëtë me mo. Parim djerit Moli për sub. Bukayo Saka. Here's Ronaldo. Went in strongly, decisively. Chances on. Time finished, këtë që këmbo. A dhe këtë ju hi. Nelson a e një lume në klasë e kam. Po. Po e po e pjallë në gjë. Qifti më i bukur jeni dhe që vazhdojnë, po më një falimderit shumë. Time for calm on the ball. Bravo, Blerin. Faleminderit, Real. Showing fine vision, not an especially strong challenge. I don't know. Correa. Gabriel Jesus. Can he play it in? Correa. Është shumë mirë atë lukë pes. Intense pressure. Eh? Psela, psela mor të upin? Nuk i di psela Ronaldo të upin, këtë shku shumë mirë vesela të upin dikur. Shkel që mshala, falinderit edhe ty. Blerina ma e fort se El Sofi. Shumë shkoni i bashk, falinderit adem. Më njani për dëve ashtë pak ma i mirë, a? A jeni martu, po si bot Shqiponia në FIFA? Stiki djath, dy her ka ona djath. Një, dy, edhe herën e dytë e man ka ona djath, pra. Cëllë jo ma gjelëz, Elsoni? Sparë mërë. Në s'kam, s'te më konë gjelëz. Në njëmë perfekt, kam shumë... Falinderit pikallë për subscribe. Unë kam shumë vetë besim, kështu që s'ka gjelozi. Gjelozi më s'ka, duhet me unda. Jo, nuk ka që shtom duhet. Po që shtom. Emocione s'ka, duhet me unda. Se kur s'ka gjelozi, atëherë është mirë. Ose jo, nështë ta dhe edhe kur s'ka... Kështu që s'pëllun, mo. A tja shënaj në jasë ose ati lu? Kuku? No. A ma e pat, edhe në e pat ashtë tjerë me shënu. A mu shënë avon atë kablën e... Falinderit e gëzën plisi.
Së mujtë asonë mi shënu, se dhaj e la kompjëtërën. E lu në fillën. A keni fëmi, jo s'kemi. A jeti këthy lojën a ju, Herman? Barcelona sa, jo. Nuk ka offside. Saka, let's go, hajde. Ka mori këtu një këtë ndeshje. Pse kontrolon ashtu? Sa vjeç jeni njoftu? Unë i kom pas 16, Elsoni 18. Para 8 vite, dhe me thonë. A i bjen 8, ashtë 8 e dishka. Dhe me thonë 8 e dishka. Në gati nona, po. Po kena hi për nona, dhe me thonë. We're into the final half hour. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Cuts it back. No, pse shëtova të shtylla dy, kish shumë edhe me hi. A i shumë kanë. Shumë kanë 5-2 atëherë, kisha shumë në ashtu. Gigi. Çali dorta. E shtata po double G. GG me një dollar donate, na bani pyetjen e shtat apo double G. Double G u kon ma i fam shumë një farkohe i janë një shatë disa kong si a i është amull nana mës qyshe ka pasan në maja ka pas një kong nana mës ta një nana djali në kitrem nana mës ta një nana Mostanin, nano, Mostanin. Ashtu diçka. Dhe jo m'ka pas pëlqy e double G's. I ka pas dhe tjera me noise, në mdo këtaj... I double G's. A më përndryj që i 7, nuk i kam njohë të ne. I kam njohë të pi ferës. Atë kongën që kanë bo me ferën, edhe jo m'ka pëlqy ekstrem shumë. A më tash me thonë a double G, a uti, a i 7. Vesh me qëto dy kong, nuk e di i valoj. Washe. Am falinderit shumë edhe njerë për donate. Sa vjeç keni qef me bëfmi, please për me më fazle. 28, që shtu. Të me thonë Elson një publikar 30. Apo Elson? Aha. A keni tatuash? Jo. Falë ma shumë se sjetë e unë i besaj. O, shka hup Ronaldo. Well, where do I start? They've been totally outplayed in all areas of the pitch.
but it's their defending that's really been poor today. No structure, too open, not enough desire, and a lack of urgency. This is a worrying performance. Is it going to be? And the pass getting in the way. Still a chance. What? Come on. Well, just the tackle that was needed. Not a great pass. Guerrero. Edhe u kry. U kry edhe kjo ndeshje. Me rëndësi e kalum turin e parë. Njënja. Lerina hupi 5-0, one njënja bona këtë ndeshje, po... Ta shka fun ma dhe nuk po besaj normal. Kuptohet. What the fuck, shfar pytje. Dikush ka bo një pytje, nështë ta a fleni bashkë. Al Kingzi ka thonë, jo flen, ndhoma ndryshe. What the fuck, shfar pytje. Al Kingzi nuk ka mujtë, e kam po atë video në që kështë nëzirë në FIFA. Edhe mu da ke mirë. Mos ka mujtë më të përgjigjë në Instagram, pse jam kanë të ekshyrë të u përgadit për live. Nejse. Këta janë pak se që i kena fitu dhe me thonë një pak 15.000 më doket. Jo, 7500, asa është kje? 7500. Edhe këta dy tjertë ka 5000. Dhe me thonë, kena dalë në fitim 2500 që kena marrë pjesë në këtë draft. Mirë dhe. Qfar mirë? Me rëndësi e fitum një. E fitum turnin e parë, që aja është e vërtet, është në rëndësi. Trak, edhe pak i fundit, kjo janë një pak 7500, hapete. Ta shojmë apo kemi pata jo. E qejle prime, e ikon prime, po e kam qejle Al Kings, dhe më karo Zola. Zola, karo Hagjia, edhe nuk e di kush ka tjetri, po në skodzë më do këtë tjetë. Më thonë katastrofën kontra. Po është ka me bo? Edhe këta, i qojmë bërlaj. Shnosh, djemë, shnosh, thpatë më patë, asë në boksa, edhe... Nëjse qëllimin e arritëm në draft, me kalu një tërë, po prap kam shpresu që mujna me bodi shka ma interesant. Dëshprim e kja ma shumë të ikona. Unë e thash përbaj një live me blerinën, se nështë ta ka ma shumë fatë, ala ma shumë fatë se anë, po, jo. Po, ti nuk ish, ish me të, ta shedim që për hera tjera se morëm on live. Së pas ke pas fatë sëtë, njëherë bjerë fatë i Ronaldinho, po Al Kings, që ja, dhe thash edhe anë e dikur, që mas i kumë pas njëherë atë shumë fatë, tash... Edhe mos me pas më kërë, ashtë e kuptushme. Nejse, a i nërvëzdu që e upi qelës e për realit, Arjan Krasni që, kur kem të vitu 3-0 dhe i pësum 2 gola, u nërvëzova pak, amo jo që me thonë jam dhe shpru komplet, po, normal, pak jem bo nërvëz. Edhe 3.000 suba, edhe 3.000 suba shka bëhet, 100.000, hehehe, ja, nuk e di. Falimderit shumë, ka pas shumë suba sonte djem. Shumë falimderit. Edhe djem, tash, pelojna me kaq për këtë live stream, nuk e di sa ka zgjat. Nuk e di ku shkruan që sa jena live. Ku është marë? A, 2 orë e 50 minuta. Që 2 orë e 50 minuta jena live. Falimderit shumë djem që jeni konë prezent. Një me kurqita story në Instagram, Hala Madrid. Ate shumë ba food blog. Jo njerë, jo, se me një ko u preksha shumë kërë hupë këtë qelë, si ose kështë, a më tash, sincerisht, veç kërë hupë Kosova ose Shqipnia, e kam atë ndjenjën që du me vra njerës. Jo, sincerisht, kërë hupë Kosova ose Shqipnia, ka një erë dhe si një farë, si tu gam qohët, qaqë si jam, sincerisht e kam, pa i gare, nuk jam ti ma i gare, si një farë tuge, që diqysh më bodë, komplet gjithë shka më bëndë bajat, edhe e këmë pasit një farë kohë edhe me qelësin që të sanë, a më tash nuk e kam qatë shumë.
fatkeqësisht ose nuk e di, tash e kam kuptuar më shumë ndoshta futbollin se ç'i shkon. Në fakt kjo edhe edhe me shtete është ama ka do farë çështë di maguj. Do farë një farë vetë. Dallavere. Po ka dallavere, kështu që edhe kjo pak normal ta hub. Kur je fëmi më shumë çdo herë pëlqen shumë më shumë futbolli. Unë më mend ishisha Ronaldinho në këta si më konë zoti, apë din. Nejse. Ama po, tash normal, kur hup Chelsea, nuk jam i knasht, ama edhe me janis me kajt, jam larga saj. Ama kur hup Shqipnia ose Kosova, në kom dalin lët, ama nina ekstrem shumë kesh, të qërësht. Kushe vitan Champions për ty, unë tham ose City ose Reali. Për mu Reali s'ka shansë, sinqeresht. Ma to që e kom pas, si këndër Parisit, si këndër Chelsea-t, për mu s'ka shansë. Mjaftën vetëm Benzema mos mu kanë me një ditë mirë, edhe Reali s'ka shka banë. Sinqeresht e kam, ha? Nuk po prezentën dishka... Qysh me thonë? Un truc sûr, comment on dit? I sigurt. Nuk ka ty prezantu një lojt sigurt. Ashtë gjdo herë Benzema ashtë ty pështu. Si këndër Parisit, si këndër Chelsea-t. Kështë që me shku këndër City-t me bërë që të canë për mua shumë e shtirë. Unë e shos City-n ose Liverpool-in. Përshëndetje Shqipe, përshëndetje Side Clips. Amo erdhët i tash besaj, amo tash na jenë aty e përfëndu, jenë aty e përfëndu e lojvin. Njani shajti, veç se kritikova Realin, për tham edhe njëherë, për mu s'ka shansë me fitu Reali Championsin, për nëse fitan, respekte për Realin. E kam thonë edhe në lojvët e kalum që Reali është klubi maj madhë që ka egzistu na i herë, tash, nëse unë e bëj një kritik që Reali kalu ma kërë si Chelsea ose si Parisi, edhe ju e merë një si afër zemrës ashtu, s'po di shka me jë thonë, nuk e di shka me jë thonë. Po tash prejs për United, nesër me fitu këndër Liverpool, amo s'po lu i ke Ronaldo mdoket. Nuk e di Side Clips, nuk e di. Si po duket vini, po mduket shumë i mirë, amo... Në nivelin e Benzemës nuk e ka normal. Për mu Benzema është ai elementi kryesor i Realit. Pal Benzemës sinqeresht janë kaq larg. Elson ski qa hup frymën për fëmi 5 vjet. Se ki kesh Alkend. Se ki kesh. Ama po më vjen pa kesh se janë fëmi pa edukacion. Kur e shoj dikon me familje e kam një arsye ekstrem të mirë, veç kundër premtimit nashta e kom të pru pak, amo, po, unë veç e japa menimin temës për Realin që shkalu, besaj edhe jo fonset e Realit jeni dhe kërd, që nuk ka të lu ku me ditë sa mirë, me thonë mos i shkon Benzema, s'kishe qku ka shlarë, po nejse. Unë si fanë si Manchester United shpresoj veç, mos na muin ma shumë se 5-0. Se ki kja qalkeng. Qërë e nejësër, Maguire vjen loj me ndrejt Liverpoolit. Amo, Ronaldo nuk lun se e ka vra kamen 2014 e jo kjesh bon e pa shërush me mdokët. Okej. Benzema i ka qit në drejt këta. Kush menën se e mërë topin e artë, për momentin Benzema, po nejse. Jem, pelojna me kaq për sonte, falimderit shumë edhe njerë që jeni konë prezent, shumë falimderit për like, për donate, kush boni donate ma erët, harova kush ka bon donate, si do qoftë, falimderit shumë për komentet, jo Ronaldo nuk lunë se i ka vdik bebja që salindi, qaja është arsijave se jelë kengës. Falimderit shumë, djem edhe njerë, natën e mirë, e një javë, sa më të mirë. Kalofshi mirë. Ciao, ciao. Ciao.